mas gjithë se ndalë. A i që ti të qesh, të ngrihet e të dalë. Këtu është skenë e dritës, e shpirtit të në të lirë. E qeshura të bashku, na bën dhe më të mirë. Të bukurën kërkojmë për mesër mujëson. Por pesha e politikës si malbin e rëndon. E marim bashkë me kafen si super narkotik. Më mirë në lërë pa bukë, se sa pa politik. Në tundi mas një dhisht për halët që në zonë. Por ku në thot partia, të qitë jemi në kam. Shikojmë me respekt, zdo lolo dhe të kun. Dhe voda të fiton, kusht të gjenë më shumë. Ne jemi përkokavia, jemi përkokavia. Dhe të qeshim, të qeshim, të qeshim pa. Armik, atë që është i parë. Të vrasim për një gardë, të djegim botën barë. Këndojmë vesh në stadiume, ne himnin kombëtar. Ne himnin kombëtar. Ushtrimi nga të parët, na vjen si një jehon. Të qeshim me gomerët, këtu në skenën tonë. Portovalita shumish. Publiku me mrekullueshëm ka qenë deri tani. Ju merrni. E Saçara nuk flet kot. Tani do të fillojmë një lajm shumë interesant. Në 10 vitet e fundit, çmimi i shtëpive në Europë është ulur me 10%. Oh. Në Europë. Në Europë, më lirë i bie të blesh një shtëpi në Luksemburg se tek rruga e Elbasanit. Më lirë. Po pse thuati që paska marrë fund fare Europa? Po Europa është qenë fund fare. Sa thotë? Jo, po Sute ne kalë 10, e arritur çmimet e shtëpive me 21%. Sa moj? E më haq, 21%, mos bërtit. 21? Kam dhe lajmë më të mirë, presim që të rritën prap këtë javë. Do rritën prap? Po pësi? Po pra e pa besush me duke, por realisht është shumë kejtë situata. Më lirë madje i ka shkuar Elon Musku që të blej Twitterin, se sa vete të blesh një shtëpi në blokë. O, pa e ta si mos ta exagerota, si që shkëm... Po jo, në kam të rritë, janë të shumë çmimet. O ato bashkë, po ama ti se do të derë qumshin. Ej! O zotë, ha, se më derë qumshin. Ej, ej, o zotë, që do derë të shtima? Po derë qumshin lopës. Qumshin lopës? Si? E, e, këta e qumë është bio, më mirë të api toka e qumshin bio, se sa të api në ta. Një sekund tani, pse po e derë dhe aty, që ke? Po se fitoj më shumë ta derë, se ta shes. Si ma? E, A vaç, ç'sjo, ti më shumë fitoke duke derdhur se duke shitur qumshin, më. Po, se për ta derdhur e derdhtun. Kurse për ta shitur, do ta çoj te pika grumbullimit të ua. E kush ka lek? Kush ka naft? Ta çoj te pika grumbullimit, unë s'kam. Oh! Ha, më falë zotri, po ju çka kërkoni? Do të them përveç se të shisni qumësht dhe të bjerë qeveria dhe të arrestojnë këto politikanët e gjyqtarët e prokurorët e korruptuar. Ju Kto ishin dëshirat e tua? Po, bën di ato. Po, më falë, do të them, këto janë ato që kërkova unë, po juve zotri, juve çfarë kërkoni? Çfarë kërkoni? E shoh që ti pas ke hallat e tua motra. Po dhe unë nuk jam e pake. E kupton ti që e çmimi qumshit është për gjysmuar e ua. U e morëm fund për të themë, u e morëm fund. Shteti nuk na jep as subvencione hiç. U e për na mbrojtur nga importi, po fare. U e na mbyti qumshit Maqedonisë së Serbisë. Po hiqet taksat paktën. Pa bash. Ku taksat? Avash, ora avash dashka që të heqim taksën. Po shteti nga taksat mbahet more. U avash, avash. Po mirë pra. Se e për qumshin plus ka taksa. Ska taksa për qumë? E po mirë pra, në vetë që është taksa zero, pëse ban kotë lopëti, bli qumë është pluhur edhe shqit qumë është pluhur. A, rafsh! E pra? Kjo ma zgjiri! Rafsh! Po mirë, ka zero! E, po duke të që është zgjore! Me qumë është pluhur e rritur ti? Me qumë është pluhur? Nuk e disë një. Sa më shumë lopë, më thotë mua hiq lopën! Kujtë e thotë ati? Po që të të themo, nuk është e ka keqë, realisht, ose provoni këtë metodën tjetër, bëhuni se fermerët në përbot, merë një traktorë dhe pushtoni parlamentin. Rrash! Shumë mirë. Mas gjithë me ti! Shumë mirë e ka, pëse?
Po, ti edhe ti me qumë është plurje rriturë? Po dhe unë... Po pse nuk në vajti mendja neve që ti marim me traktor, me zetor, me traktor, me zetor... Gjitha këto. Që ti marim, po s'kemi nafte, s'kemi lek për nafte. A, po që varia jonë është zgjuar. Nuk e heq aksiz dhe naftës, që ju mos protestoni pasajt, në bushin zetorat me naftët, vini këtu të protestoni. Rosh! Ha? E zgjitha dhe ti! E zgjitha dhe unë. E dhe ti me qumë është plur, e? Jo. Unë kam pi qumë është gacit së lorë. Drejt për zdrejti. Ashtu, e? Ja, s'kam punë në plurë. Ja, i kështë si poqë. Brezin, si poqë. Qumë është original. Jo, vërtet është i zgjuar shteti po, a ne, nuk jemi bëllalejën. Se shiko, që do bënë neve? Që do bënë ju? Do shkojmë Makedoni, se ka naftë me lirë. Me lirë e kanë. Do e marim naftë Makedoni, e pastaj do e mbushim sheshin du me traktora, me zetora, me traktora, me zetora, ja, po që si zhur me traktorit tim. Po, po, deri në zgjedhjet e ardhshme, zgjon gjë njëri, janë me kufje në vesh. E do mbaj mend, edhe po zgjon gjë njëri, ta shovin ata kur ta derdhin qumshin mes sheshit, neve ta bëjmë rrafsh aty. More vesh. Ashtu bëni, ashtu bëni. Mirë pra, presim që të zgjohemi nga zhurmat e traktorëve tani. Dhe derisa të bëjmë këto zhurmat e traktorëve, ne do të bëjmë pak publicitet dhe do bëhemi gati për Big Brother V Portokalli. Mos largoni nga ekrani Top Channel. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në Big Brother VIP Portokalli. Tani, ju të gjithë e dini se çfarë do të thotë fjala VIP, që është Very Important Person. Kështu që në atë shtëpi ndodhen vetëm njerëz shumë të rëndësishëm. Njëri më i rëndësishëm se sa tjetri, ëh, kështu thon ata të paktën. Por asnjëri më i rëndësishëm se sa unë dhe se sa dy opinionistët e mi sonte, Ori Nebiaj dhe Arber Hajdari, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, Ledion. Shumë të mirë jeni bërë sonte. Ishte i gjetëm. Shiko, Ledion, unë për veten time ndjehem, faleminderit, unë për veten time ndjehem VIP, por ama jam VIP i thjesht, jo i përbërësia ato. Këm përqeo. Qush kjo more burgaj ka nëzirë këtë termin VIP, se nuk ngeli një ri pa u bërë. Êshtë bërë VIP-i si kom të dhisë. Jo, unë personalisht nuk ndjehem VIP, ndjehem super VIP. I TikTok, jo nesër. Mirë, duat kalëm e njerë të shpia, duat më lidhi me shpinë. Mirë mbrëma, banor! Si jeni? Duke një shumë bukur sonte. Super, super. Atere, mbigjoni me vëmëndje dhe ndishtni instruksionet e mija. E thashmi instruksionet. Instruksionet e mija. Kush bën poza më të bukra, do t'i bëj fotografi. Do t'i bëjmë fotografi! Më pëlqen mobilizimi. Arbër pres më shumë nga ty tani. Poza fundit. Do t'i bëj fotografi! Super, super, bravo ju qofë, keni bërë super poza që të gjithë. Arbër më pëlqeve të poza fundit, por ju ndi vërtet. Atere, se cili nga ju ka bërë pozën më të bukur sonte, këtë do t'a vendosi vetëm publiku. Kështu që unë hapë zyrtarisht televotimin për pozën më të bukur. Okej, atere, duat kaloj dhe njerë në shpi, duat marë mendimet tuaja, se cilit me ndoni që duat hafitoj konkursin e pozës më të mirë. Eriola... Po, Ledion, më thuaj. Tanito, them të dorejtën, mendoj se pozën më të bukur e kam bërë vetë. Nuk mund të bëj asë një loj këra hasimi këtu, këshu që jam vetë më poza më e bukur. Eriola, djetë botërisht që ti e një ndërfemrat më të bukrat e ekraneve shqiptare. Faleminderit, Ledion. Por, nuk lejohet votosh për veten tënde. A, atëhere, duke patur parasysh që unë i shumëzdoj me zero të gjithë këta këtu, mendoj që pozën më të bukur e ka bërë Juli. Juli, okej, Juli, vazhdojmë.
O goca, qa jetu thonë me? Po si mund të thosh Julimi? A mund të fitoj Juli? A? Po shi si është Julimi? Juli është si qyp. Është i gjithi, si qyp dhe qyp i bo me balë keqe, shtrema, shtrema. Hamo qa, qa për mgrije shkote shi. O e glaceno. Do gjo këtu ti e glaceno. Se nuk guzon do të ti të më nëzjerë është mua nga vetja. Nuk më nëzjerë do të ti mua nga vetja. Se mirë thot Roza Lati. Qa i glën keqe fletë? Qa e glën thua? Igo goca, ne tash se na ke qa e glën, po heca ty. Goce, ju dhe ju nga zërë kartë atë kërti nga e glën, juve ju mbif, e glën mund bal i shala. Okej, tjetër, dikush, Liam, po, më thuaj? Ama në burë se mirë, ta mom, na kanë qa e glën në përshpje burë. O, po, e disi e keni bërë, keni bërë fjallor të rikë të në Big Brother. Do dhërim një fjallor Big Brother, Shqip. Përsa i përket e glës, mendoj se e glën edhe mund të afitoj, sepse ka shumë që e dun ke burgu i grave, që e kam fiksim. Në knaqët, lejqët, në knaqët. Po, sërë që dit a fitoj. Dërsa, për pozën më të bukur, ju mendoj se pozën më të bukur e fiton më e bukur a shpis, më seksi, më sharmantja, ajo që sa e shef zdi atë shofër sytë, atë shofër shne i gjotë tjetër, ajo që sa e shef shtangësh dhe ngrinë, më e bukra. Heidi. Heidi, okej. Se nga të smonë tjore? Kus nga të smonë? Se nga të smonë tjore? O manjak, o manjak, se nga të smonë? Kus nga të smonë tjore? O manjak. E diku ti me gjales apo jo? Ti e manjak. O Romeo. Ti e manjak. O Retutune, diku ti me manjak. Manjak e ti që e në nga saj ki gjotë tjore. O Romeo. Si o dhe në ki gjotë tjore saj. A ka mundësi, Romeo në di gjotë tu. Qa ke zemër ti e pervers? Ti o dhe në nga saj di gjotë tjore. Thjesht po e pyes Liamin se cili është mendimi vetë, ka drejtën e mendimit vetë. Tani duat pyes ty cili me ndonë ti se e fiton konkursin e fotografisë, kaq. Ole Dion, po qa është kjore, nuk pëllim do të gratë vetëm se na i gatë smojnë këta ore. Nuk pëllim do të gratë vetëm se na i gatë smojnë këta ore. Pa vashë më vashë, Romea, vashë më Romea, vashë që e mi këtu në të shtatën e mi këtu. Po që co më shpja gjithë kamera, pas ke frik ti të lesh Heidin vetëm. Një pytje të bëra, kaq duan nga ty, ose qoj nga dhoma, pas taj të ndjekësh emisionin nga dhoma. Po jore, vla, se ti e di që më kam zëmër ty. Më thuaj, cili me ndonë se e fiton konkursin e fotografisë, kaq? Unë me ndoj që konkursin e fotografisë e fiton nga... Gane publikut e fiton Heidi. Si, po më të thashë, vla, pëse mërzit e ti, mo? Qa të tjere? Po më të thashë që e fiton Heidi, vla. Qa të tjere, o manja. Se borë gjelos ti kur në thashë Heidi, qa ka këtu për gjelosin? Po se ti e manja, gore. Nuk ti qeke për të la farë, ala. Unë janë njëri i qytetruar, ore. Po që i dhe kemi i qytetruar, ore. Po që i dhe kemi i qytetruar, ore. Ja shteti, kur dikush komplimentoj partnerën, i thu falim dhe dhe, po ti e të të kunë, së mërë vesh më dhe. Po do me vitë në gjurë. Tu si jemi ja shteti, këtu janë në vlorë, ore. Këtu janë në vlorë, ore. Po qa vlorë, po këtu janë kasharë, o, budala, këtu janë kasharë, qa fleta, gjithë fleta. Edo përshëndesë mund përshëndesë qytetin ta. Po, unë them tropoja tash, ja, kur ka si tropoja. Po, dhe unë tropojnë e kam zëmar. Shi servili, shi qa servili. Igore. Edi o jullë. O, pusatorën ara. O, edi o jullë. O, bo. Edi, fundem. Po, më thuaj. Flas, lutem. Ti ja, të flasësht dhe t'japësht drejtim kësaj situate. Po, po. Jepi. Për këtë gjënë që dhe bëni ju, që dhe votoj publiku, unë menoj që këtë gjënë dhe fitoj Liami. Liami, wow! Si, Ore, këshu kanë qënë këta dhe jashtë? Qishtë e kjo më? Arber? Me le, ajo që do thoja unë... Më falë, Rion, më duket mua si kur gjithë mone njës nga arbri ti, apo është përstipja ime se unë e pak doja që ndërgjë a pak... E në tishme është që të themë mendimin... Më prit, por e burë se më ikën mendimi, vetëm sa ta... Më falë, Ori, edhe mu më ikën mendimi, nuk t'ikë vetëm ty... Besa kam kuftuar dhe ne dhe kemi filluar pak mos më ardheshe që këshu unë më mje, po qohem që ta the mendimin tim deri në fund. Shiko tani, unë le Dion, dua ta njës për Romeo, sepse nuk e kuptoj sepse e me këtë situatër në këto loj mënyre. Sepse edhe unë, ku kam qënë e vogël dhe deri tani që jam rritur dhe jam bërë sa një lop, po jo lop që do si domo, lop poti, që lop ratëse,
ta nga të muar qunat në rrugë. Jo po sa e bukur prit ta mbaroj mendimin, jo po sa e bukur që je, jo po që je si modele, jo po sa bukur s'për dridheshe, jo po që ke këto lëret, hongësha këte, hongësha atë, asë i gjohë nuk nga kanë hongër dhe vetja kemi dalë. Ta një dili që këtu ti se kam mendimin ti, more Romeo! More Romeo e kam e ty, po pse more reagona atë loj mënyre? Shiko, Heidi është e zonja e vetes dhe ajo ditë dalin nga situata që kështu lërë asaj në dorë që ta zgjidhi. Qa mendimi këti le Dion? Nuk e kuptoj pse po vazhdojmë dhe bisedojmë atë gjë, duket që e parë syshme komplet. Është si ajo shpreja, mere me longë se mishi ju hongë. Mishi ju hongë, po si, ta pusin dhe këtë të fjallori Big Brotherit. Gjithsesi, duat kaloj një moment shumë të rëndësishëm. Nuk e di a e kanë bërë për loj, nuk e di a e kanë bërë se ashtu janë. Ndjekim insertin dhe kthehemi në studio për ta komentuar. O meriton, o bukur është ti, që mi e mërzit më raft pika mu për ty. Po mirë ma, a jo të intrigon të? A jo me atë fëtyrën e seksës se zizgavër? Po, e ta, e gjatë, a jo? Po, a jo? Po jo me fëtyrën që më përshkrun ti, ti ta e gla. Vini këtë në drejten, mu me eksiton shumë kjo fjallë, kur ma thu. Më pëlqen shumë. A i, bre, ti ta e gla. Hajde këtu dhe te i dati. Unë të vi e të ni ofër teje, po jo me ti ta e gla. Se më po meriton, po mirë ma, po më shëj nisa më i jashtë e mërzitet. Mërzitet, ti me ndonë se mërzitet i nisa për ty. Pa jush, është ti është një kërë, marë, një kërë me dy këmë që po e, se nuk me ndonë fare për ty. A je o, normal, më jo ti ta e gla. O, sa më pëlqen, më thuj dhe i herë tetës. O, ti ta e gla. Hajde të teta ti. Jo, more, se s'mund të ri unë ofër teje. Po, mune, s'ti mune. Jo. Dhe gjo tetën ti. A do me fitu ti Big Brotherin? Qa, po, po, në kësho, teta a do ti me rëzu Gjul Tedën edhe Romeo Princeshën? Nuk je normal, o, teta e kja. O, gjo tetës ti, se ti e mësu me mama, me teta. Po, s'ka gjë, iku mami në shtëpi. Teta e gla këtu ri me ty. Oce, oce, oce. O, teta e gla, bre. Më raft piga, zori gjume, put fare qone. Më raft piga i vogli tetës ti. Më jep një vesh të të shof dhe sy të digjoj. Po si, sy të digjoj. Qishte kjo mi? Tani le dion nga inserti që ne vepam, unë mendoj që ajo që është prezentuar është subkonshjenca e eglës. Do të thënë nuk ka qenë egla që ka folur, por ka qenë subkonshjenca e saj. Atëherë okay. Melea, mund të shtoj diçka? Ta mbaroj vetëm pak arbër mendimin se pastaj më ikën. Okay. Tani aty është prezentuar atë që shpirti i eglës do, por nuk ja do mendja. Melea dion, a mund të? Mirë, për ta mbaroj ta çoj deri në fund se më shkëmbu tani. Egla luftën nuk e ka me veten, e nuk e ka me banorët, po e ka me veten e saj. Po e kuptoj, a mund të shtoj diçka le dion nëse është? Po e burr ta çoj deri në fund e pastaj vazhdo. Le dion, ç'o po thoja? Po thuaj. Mbarova, arbër vazhdo. Faleminderit Dori, është shumë esenciale kjo që them, sepse nëse do isha unë, atëherë në vendin e Meritonit, atëherë nuk e di ç'a do bëja. Ç'a do bëja? Nuk e di ç'a do bëja. Por ajo që do bëja unë është më mirë s'po e them fare se kush e di çfarë do thonë në rrjetet sociale pastaj TikTok direkt. Dhe më mirë po tërhiqem. Vazhdo programin. Mirë. Po kalojmë në momentin më të rëndësishëm të mbrëmjes. Është momenti ku do të vi zarfi i zi. Presim në studio zarfin e zi. Ai sonte do të vi me një këmbë. Atëherë, zarfi i zi na tregoj se cili banor do të skualifikohet sonte. Ju lutem, më mundsoni lidhjen me shpinë. Banor! Po! Atëre, në studio ka ardhur zarfi i zi. Unë do t'a lexoj tani për ju. Banori i cili skualifikohet përgjithmonë nga shtëpia. Një sekond. Isha shumë specifik me fjalet që përdora, okay? Thash skualifikohet, nuk thash përjashtohet. Ka ndryshim shumë të madh midis këtyre dy fjalëve. Është njësoj si të thuash vdiq edhe ushua.
në qofë se shuet, mund të rindizet. Në qofë se vdes, vdes jam halbën, ja bën Eriola. U kuptuam? Po. Që që i po ledzoj zarfin. Po, të kjoj zarfin, do shuemi apo vdo vdesi? Do të marrë shvesht tani Liam. Hajtë mor. Bol dhe manjak. Banori i cili skualifikohet nga shtëpia është një shpreje thot prit gomar mbi bar. Na, pasi, pasi. Prit gomar të mbi bar. Do të kalojmë vetëm në pak publicitet dhe do të rikthehemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë, paç i fat dhe natën e mirë. O Idi, o Idi, o Idi. Pushimet janë një nga gjërat më të bukura që mund të ndodhin njeriu. Të gjithë me zi presim ato, dhe veçanërisht tani që rriten pak temperaturat, na merr malli akoma dhe më tepër për plazhin. Pushime ofron prekohësh edhe Muli Travel. Le të shohim me sa yje do t'i vlerësojnë klientët e tyre. Muli dhe Dhima! O, zot i madh, a ka mundësi të gjeshi shenjë për emrin tim të ma bosh këshu, për shemull, këshu? Se po më thrit e këshu, ma ke po verem emrin e dha, nuk e duroj dot. Që Muli nuk të ndotë, unë këto tje? E tha Muli, më dha. E pa pisushme. Ore, ti mu... Qive, filaj, filaj. Po dhem ti mu, mundësisht, do të më rrisës rok, më rrisës rok. No, të rokon. Gaj! Të më rrisës rrotën, se kam të gjithë pu si bënë kërë. Erdi një turist, një turist! Që, po këte e kishim edhe? Italiani! Ke ardhët nga falenderojsh, blaj? Ke ka ardhët nga... Mu për vete jo, kjo se që menje ka? Ka ardhur të na qerasi për atë që kemi bërë, për dhuratën që kemi bërë. Nuk kam ardhur as t'ju qeras, as t'ju falenderoj, po kam ardhur të më ktheni parat më rapsht. Qa, he? Pa, që kemi bërë? Qa parat më rapsht? Parat më rapsht. Ke lojnë... Ke fonë shumë bukur. Do të arrisë rogën, Meru? Jo, lojnë apo bërë me ne. Qa të temë parat më rapsht? Shërbimi që me premtuat nuk ma ofruat, kështu që hoteli. Nuk ishte hoteli për cilën ne ram dakord. Qa të tjene? Pa. Po mos e kan lyhe vlaj dhe s'ka qenë duke ty, s'ka qenë ndryshe. S'ka mund si... Ja, një moment. Krevati, dy këmë nuk i kishte, kam fjetur gjithë kosë kështu. Pa, kishte një grobë dy sheku brënda në mes, kam ndihë kështu. Uj, mjaftushe, nuk ishte qarë hoteli ishte aji. Më falë se këtë do t'aq... Okej! Okej! Vetëm 2 minuta, mos e zgjatë me shumë! Hën! Do më pak, hentëm 1 minutë! Vazhdo! Po them... A e propozove, vazhdo! Këtë do t'aq qartësoj unë! Po pra, qartësoje! E unë e ka përko... Qa ka përqeshëm, se qeshëm? Kontratën! Më falë, zotri, a ju thamë neve juve që hoteli bën 20 euro, 20 euro, 20 euro, dhe vetë 20 euro? Po pëse 5 herë 20 euro, 1 herë 20 euro? Pa mire dha, le ta bëjt 400 kjo t'i qalike, 20 ke pakur. Jo, 20 euro, 20 euro. Edhe unë shkova atje, edhe kur u hyrë atë hoteli, më thanë, jo, këtu kushton 200 euro, je ke hoteli tjetër. Që 200 euro, që thot kjo, vla? Që hoteli tjetër? Po që hoteli ke qenë tjetër, vla? Ja, na, ke kjo hoteli këtu. Ja, a ke qenë ke kjo hoteli këtu? Po, te kjo hoteli këtu, po ju nuk më treguat për këtë hotelin. Po ja, vla, se është kjo hoteli këtu, shive. Guaj se s'po puno kjo prapë. Ja! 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 Kjo i vogli, kjo! Te kjo! Po pra, aty pra! Po pa, ju nuk më tërguat për këtët vogli. Po, më vla, pas na puno të mausi, atë ditë nuk e zvogloshim do të fotografinë. Të tërguat me dujnë, të mavi. O, zotri, ma se që te kjo hotel ka fjetur Ronaldo. Edhe unë të besova. Deri pa. Deri këtu ke rejtë, e? Ronaldo, e? Po jo, e? Që është një Ronaldo, më mëna? O, e, unë i thash... Edhe do rritë e rogë ti, e? Unë do t'a unë i rogën? O, më gjohë! Unë i thash këti që në telefon i thash ka fjetë Ronaldo, këta Ronaldo, e në dhe dejku! Po, jo Cristiano Ronaldo, ej! O, e, se shkova të kotedi dhe i thash ku ka fjetë Cristiano Ronaldo dhe ata fillon të qesi, të fillon të talen me mua! Po, pra, po, më dhe, po, Ronaldo Sharka, ej! Më falë, kush është?
Ky ka qen big, ka qen big. Ora ti se doja jesh për të vërtetë. Ka qen Big Brother. Ka qen Big Brother, Big Brother. Doja abonimin edhe ta kuptosh kush ka qen. Sa kanë ne fajin. Edhe ke mor lir dhomën. Se prit, princa do shkojë kur të flej Lisa me Meritonin. Pripisa do shkoj kur fi Romeo me he. E hu sa larg e çove. E hu. Shoj si ne. O zotri, më gënjeve më mashtrove më se këtu ka qëndruar Rita Ora. Jo. Deri këtu? Jo. Kisha shku vet? Po jo, po i thash Rita Kiku. Rita Lati do t'i thosha unë këtu. Rita Lati më dha, ç'a thotë? Ç'a Rita Ora, ç'a Rita Ora, ne pas kështu veti. Po, e kështu vet. Ore, ti që ke dere... Debil. Jo, demodere. Ka, demodere, vam pësë vëmë i vështë debil. Edhe njerë do të më këtheni parata, po t'ju bëjt denoncim. Për grabitje, për mashtrim. Që do bësht tjerë, he? Denoncim. Do bësht denoncim njerë? Do me thonë ti do i njerë mrapsh. Ato i njerë, s'ke për ti mora si njerë. Në qofë se do me bo një ultim tjetër, duhet qëtosh dhe 800 euro që të flesh në hotel më të mirë. Po, me këto kushte këto janë. Po, hotel shumë mirë, po duhet qëtosh 800 euro. 800 euro? Po, se në atë hotel ka fjetur dhe Donaldi. Donald Trump? Po, janë japun 800 euro, vetëm bëheni të shkoj të flej atje. Janë bëj pagesën. Janë dakord, pa shkoj të bëj pagesën, parim deri shumë. Donald Trump atje? Po që Donald Trump atje? Une, që? Donald i Romeo, se Donald Vesha i ka fjetë, që Donald i po? E rejtë e prap? Po që ti bëje, po? Në vitë të mpikru kërë njëgët prap kjo? Po që? A, më panë që që në bënë, o turisto, pa tjene! Po jo, atë, po jo, atë, po jo! Që familjet janë pasqyra e prindërve dhe ai që do di tani është shembulli më i mirë i kësaj shprehje, duke qenë se nuk është thjesht pasqyra, por është fotokopja e babait të tij. Melamini dhe piloti. A me shes të t'gjova, qa më theme? A me zemre se t'ani të t'gjova, qa bëndi? Si t'ka zemra jo të ty? Si ke qëndi? I që ja kam dal një lokal me babin, do am në një, pas taj do vit t'akoj ty zemra jo dhe. Ty, vetëm ty. Me qa do t'vit të marrë zemra jo dhe, pas taj thë zemre stenda? Me më la? Të lema? Falema? Këleba? Ka me fol me? A? Ja, a i s'ka fin se le. Më falli. O, zemre i që se duhet parosi se am lokal, hajt. Vaj, dëgjo, du na bësh dy salata, dy këmbret kose për babin, dy shalpulle për mua, edhe spesat qëruar. Më falli. Pa qep, se do t'ako njerën vëstaj. Haj, jo, se unë nuk jam kamarjeri, nga trove. Ku shja tjera? Unë thjesht isha ullur këtu për para teje. Ku isha ullur tje? Këtu ku isha ullur una? Po jam këtu, ja kam çantën, këtu palton, kapelen. Po mirë, ku shpotin bandë tjere, që na bëm shudi? Qa keke për tjetër e pëshur? Këshantjere? Ku i zotri jara? Jamë këti zotris. Ti jara? Po. Po qa zotri e kjo është mashkullë? Oba, ere vlatë kam, përko këtën e limë të ri dy orë zotri, oba. Opa njerë, që se ku që kur more skafin gjiro ke marë super gjiro ti. Po të heqë unë nga lajmet, nuk të heqë ty pasaj. Ere, miro, pëse këtë dhe dhe ba? Kërdi tjetra, thasa. Miro. Më falni, a mund t'ju pyes dhe me, qëfar përfajtësoni, a mund t'më shpjegoni, kush jeni? Kush jemi? Unë, neve, je, unë jam i babaj këti. Gëzohë. E. Kurse unë jam i quni këti. A, këtë. Gjalli me gronë e dytë.
Mo të më falni, nuk ka problem, po marrun gjërat e mia, po ulim në një tavolinë tjetër andaj. Opa, njëra, ku do ikësh ti pa ofsharuar me mua, njëra? Edhe me mua, ara. Po nuk ka problem. Jo, mbaro ti njëra. Ulu njëra. Ulu njëra se po na shohin njerëzit, ulu njëra. Ulu njëra. Ça për kështu ti? Për çfarë shandje? Po jam se nuk shoh. Për çfarë shandje? Po nuk shoh. Merresh me këtë atje? Ha? Merresh me një kalama, me një kalama me kostum. Po ti alla pa çan, pushtoj mia që veshur ti? Për kë? Për kokë të ndë, ba, ja, tani e marrë veshë. Për si, kokë të ndë. Që shvesh këpër se me atje? Të më falni mua, po më po largohem. O, pa një aty, tja. E qa merë është? Po, unë mere me... Ti meru me qatë duash, me ne haroja njërë. Jo, më së kam... O, pa njërë, durarë. Gjallë, ti meru me qatë duash, me ne nuk merë është dotë. Po, jo, më së të merë, unë bëj libra, o zotëri. Libra? Libra. Libra ti bën druri, ere, po fol qaj ere, kush ere? Ka ka libra këtë. Shiko, po, druri i bën. Libra, po, unë jam poet. Poet? Poet. Êshtë këshuere, ba... Qërë është? Êshtë nga to që haja unë, kur isha i vogël. Ere, thoja, shpeguja babi tjerë, qabë në muatë flasë tjera. Poet është, si të thëmë... Ja. Opa, njërë, ti njërë të dorë, mërë. Qa bëndë? Qa bëndë? O ti që e fu dorë mbresi? Qa, ke pistoleti? Jo, për kokë të ndë. Jo, për kokë të ndë, rip, jo, ba. Po ti e la pa që, ripin tim ke dhe shurtia. Shikoj ka për të vrima! O së më që të të rripi mua! Për kokë të ndë? Vrima i ke për, ara! Për kokë të ndë, tani e marvesh, ara, ba. Po që e la... Mua më fali, po më po largohen se më iku, uria. Ullu aty, tjera! Thot babi, ara. Ullu njërë, qa bën me librin tje? Unë jam poet, bëj poezi. Qof se keni dëshirë, mund t'ju letëzoj në një nga... A vash, ja. Mundem? Me vash. A vash, dorë. Po, po, et, kam t'u librin ti. Et. Mund t'ju letëzoj në një... A vash, et, thësh, ja. Poezi timen. Qa është? Libri im. Me qa e doni poezin? Me qa e doni? Kena një me pamjen nga det, jere. Doni poezi me det. Kam. Kam. Jo, do besh poezi me dete edhe me skaf, bilis. Gjeje ty, ku ta gjesh. Me skaf? E. Do ti që e kam një me skaf? Pa hanja. Ja. Atere. Deti dhe skafisti. Avash, ere, ta kuptoj. Ledzo avash. Edhe një. Avash. Ha? Deti dhe skafisti. Jo, po plaku dhe deti. Qak kere qun, qak kere qun. Ti e ke vazhdo hidhere. Folër. Në përdet rrugën more... O pa njerë, re gjagji, o pa njerë, re. Qak kere ma qok që s'tu mbjum goja sot. Për tjon, që do t'a jere ba? Në përdet rrugën more, o në det o në rrugën, da jem mendja, re. Për jam mëse kështu. Ua, re ba. Are, po mire ka, da jere dhe ti. Da jere. Në përdet rrugën more, o skafist, o guximtar. Sa djem nënash në Itali i hodhe nga qyteti flamurtar. Halet vetëm ti i die, me detin ato i qaje. Në përdete veje vije, skafin me lote laje. Ju pëlqeu? Me pëlqeu, po shiko, keca të pavërtet aty aty. Pavërtet? Do t'i regulojmë qika. Jo, i regulojmë, pa regulojmë. Qa ke tjetër? A doni një poezi tjetër? Me thuaj qa ke tjetër. Nëna. A me avash. Avash, avash. Vazhdo, vazhdo. Nëna. Bo. Moje dashura nëna. Avash e njëra, ra. A vata. Moje shtrejnëta nëna ime. A moj nëna ime ti. Pa e pëshamime. A moj nëna ime. A moj nëna. A moj nëna. A moj nëna. E po që pas ke qenë në shtuar e tjarë me nëra. E lashe për kokëtë. Më falë, për nuk ishte qëllimi t'i bëjat ndjesë t'keshë. Nuk e kishtë. Jore, vlaskam që ti mbujtove e nënën. Ka marë mali për nënën. Do shkojmë Berat të takoj sonte. Do vishë edhe ti me ne, do ham një dark rrugës. Berat, për jo më zëtej, shikom, ikim, nuk është problem, për ja ku jemi këtu e restorant, e ham këtu darkën, si thoni. O po, këtu jemi restorantë. Ure, bere për është ti që të të shkona... I thashe ba kam të rora, re, për kokë të ndë. Edhe që tha? Foli që keqere, nuk kam u kem peshko për babin të ndë. Kusha, i rra? Era, i rra? Kamar, i rra?
Bravo. E, po ku janë këta? Nuk pas ka asnjëri këtu. Ku janë këta, o Lali? O Lali! Wow. O Çuna, po çka keni më? Pse bërtisni? Po ku jeni më gjithë? Po keni 4 orë ju presim, çka keni kështu? Po dhe ne më kena 2 orë që ju presim. Ku ishit ju? Jo, në kafe ishim, po ju ku ishit? Ah, ne ishim te kafja për ball. Po ja pra e shet dhe ju në kafe ishit. Po në kafe më motra që me bë, ku me nejt. Ma, mirë, po në i këngë keni bërë për sot? Me thonë drejtën Lali, e kishim për të bërë këngën, po kishim 700 punë, sa me i kafe, sa me i kafe, vëdëm kur thot ky, o Lali! Po ne, s'kena bërë këngën, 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 Lali. A ty i ti futi kafe me ex, ne i ta bëj këngë për kafe net. Për kafe net? Për kafe net. Qudisi, pas ka vajtë mundjat e kafe nere. Grupi Viroza! Kafe! Kafe që së gjani! Ma kja të me slak! Aha! Ne jeti që nga nga gjithë, rrim që ditën kafe. Pavarësisht se s'kemi qef, me u marr me lafe. Nga vendet ku ne rrim, kafja mban vendin e parë. Aq lek sa kemi lonë do ishim bashkëpronar. Kafja për shqiptarët quhet të ndishejt. Ulen zidin halët të vishtit e të mbrejt. Një institucion shtetror, do një pun po të desh. Mos ko kot të zyra se në kafe do t'i qesh. Kafe ne t'i adhuroj, ka mëngjesin darke e shkoj. Quna lagje, hajde këtu se kafja qeshin lek. Edhe punën kur mbaron, jo në shpi por kafe shkon. Quna lagje, italianët e pin kafe në kom. Ska të bëj kafja sa ka të bëj ekspresi. Mu futojnë mish të doktoresha shkova. Të tira asaj zyrës një letër e ledova. Jam të kafja poshtë, nuk do vënohem. Me kishin si patate, file dhe acarohem. Me nerva si qisha të kafja i shkova. Në mes të tavolinas gishin i tregova. Avasit që ko shumë, zbëhen gjërat me dhun. Filim pihet kafja, pastaj filohet pun. Kafe në tia vuroj, kam më njësin darke shkoj. Quna lagje, le këpiken tavolin. Dhe doktorin ka përkit, mos pishtat kafe në dit. Quna lagje, paguj qik ti se s'kam të pokra. Une tua dhe kafejna to. Më duhe një prokur dhe avokat i shkova. Sër më bukur s'kisha pa vërtet u shokova. Po kuqe me lëkur që boheshin krevat. Shkon dhe kafja më tha se jemi më rehat. Poli gjatë e gjërë situatën më shpjegonte. U mura në siklet se gjysma kafës po digjonte. Avokati qohet, më tha ta prisja pak. Mori gullën dhe prokurën i mbante në banaf. Dhe ne ti adhuroj, ka mëngjesin darke shkoj. Quna lagje, jo ka më nërse që po ju. Gjem, kam shkruar një poezi vetëm se dua një mendim të sinqert nga ti, më dëgjo pak. Atë natë, mungë tira kishtë rënë mbi qytet. Në park, dëgjoj vetëm kënga një bulkthi dhe fjalët e një manjaku të lëshuara kuturu. Si të duke diri këtu? Dhe, si quhet kjo poezia, mos dil vetëm nga liqeni? Jo. Atë natë, i vetmi bar i hapur ishte Big Bar Braqa. Ja deri këtu kam arritur tani. Më jep një mendim sinqert, ha si të duk. Me thënë drejtën, mendim sinqert edhe shumë e profesional ta jep e ftuara që është sonte tek Big Bar Braqa. Ajo i ka këto frymëzime për këtë lloj poezish. Braqa. Çfarë është bërë ky Big Brother i kështu njëra, valla, nuk e marr vesh apo kokë plagu. Bën robë bishere me veten, nga nuk e shan veten vetën për të kapur prajmin, ova. Meriton e njerë pasaj e ka umbur fare 500 lekshin. I doli mëndja që kur doli Ilnisa nga shpia, po s'ke që i bën e thunë. Nuk e që i bën, ata që si zhjen, kot, fali dhe. Ore, a jo shu që doli mon se ma meroj djali fare, ma bëri një dorë, gjina, me i zi, u gjina. Po shate, i kanë deti, mos shiko më Big Brother këtu në lokal tim, se kishe qar a i shumë sot, sa thash kishte futru i lokali moj. I ka të se ne e bërë allimat, dhe bërë. Këtë pa lirë, dhe. Dhe gjo. Sa doli Ilnisa, po të them, i vajti meritoni i rikjes të krevati. E, dhak.
Orike, të flëjnë qik tu me ty, unë i tha se kam frik të flë vetëm. Që i tha, që i tha? More. Që i tha? O, Elisa! Jesu, po jo t'i gjoja. A, qësë? Qfar i tha? Ja, sa t'kishin ty ngoj, tani po bërim më bërë. Po, t'kishtë, më braqja. I pas ka thënë, Ekla, Juli, që kemi frik të mos futet Elisa prapë në shpi. Bravo, braqe! Po, moj, që shbërë, moj, nami. Do ma thëllë një atë kafe. Po, pa tjetër kafe si jo, bëj një kafe shpetë, o shatë. Ja, bëjun, moj, ja, bëjun. Elisa, të na falen se na kafe një situatë që, ja, ty këshin goj. Qatë bënë, si e? O, mirë e lodhër, intervista, kontrata, gjëra. Mirë ka e cërë? Mirë tani, mirë duket. Na shpia si janë? Po, mirë, vizita plot, hadha, tezja, të gjithë. Jo, jo, po thësha për na shpia e meritonit, ande. 24 ore në vjetë të mbretën, me të fle dhe me të zgjohem. Ore, unë të jam është lojtare, ju s'besoni jo për kokë flaku, është për lojtë të qëmonë, e, moj, se kam pasur qef të kur ishe në shpi brënda të tisja një dronë me një jorgan të madhë, po si bëra do të lekat edhe i gojë ma betë. Meritoni i si ishte këshu, i kapte na i qik fiqta, po. I gojë ma betë. Si thua ti? Ha? Si thua? Po ju ishi në një organo, ku shkuja gjonë, allë, se si ju pash në sy e hajde. Ne merishim vesh me sy. Që? Merishim vesh me sy. Êshtë lojtare Champions League e nivelli lartë, vla, nuk e kap do të s'ke qaj tua. Po miro tani, që ke dalë abigu, si fle tani, fle në një organ apo në bi organ? Me që zhvap, them. E kuptoj, ma e kuptoj, se ma keni si edhe në majtë mundës me këtë punë e organit. Nuk e kuptoj ku e ke problemin, apo se ma thua këtë. Nuk e kuptoj? Pare. Ja ta thot vajnë një formë gjatë gjëze. Ajer. Qa është një gjë? Qa? Jo, janë dy gjëra të në fakt. Okej. Që levizi në një organ. Pse ka kamera, gjeje. Romeo me Hidin? Ja. Nuk e di unë, ti e thetën. Jo, jo, e di unë, po lere. Ilnisa me Meritonin është. Po ti qapën ti, moj. Qapën, moj. Po qatje, po iko se kjo hëngri t'gjallë e glën, tu një kafe turket ka, moj, po ik, moj. E zhatje, që pasu nga ime. E mos jam mire, lere tani, që tha. Se unë nuk jam ti që merem me lafe, nuk do të merem të pjotë shumë. Se pjat ka vendet e ratë, po me që hapi kjo mua betin. Ekla, si të duket? Kush është kjo? E mu Ekla që kishin Big Brother, kush është kjo? Kush është kjo? Ekla. Vegla. Vegla. Qa thua, po pëse këshu e ka emrin gjatë, e? Pse djeti? E dhe thonë janë vetë-vetja, për kokë të pjaku, ta se emrin stonë të sakto, va. Po duke u plashuritur atje në vazkë, gjithë ditën e nëzori nga hundët edhe atë vazkë. Ani, unë me ndoj që t'i tëmë për prajmin tjetër këto, se unë du t'vi prapë. Aaaa. Shumë mërzit, muadi. Po pëse sot për qa gjardja, po kja për Farkosi? Ko tani me mua beti, si ku qatë tamë. Nese, nese, mos të bezdis të apishe atë kafën rrat. Se kam na dy halat, duan të marim veshë dhe... Hajnjër. Tua them kur të vete. Po. Duhe presësh kur të dalja, po jo? Këtë presë, këtë presë. Autobusin e Grekut, meritonin më i kë. Unë meritonin do të presë, do të mbërshtez, sa t'i fiki dritën të gjithë banorëve atje brënda dhe në fund, të fiki dhe drita dhe shpës. Po... Për këtë më më skjallë për drita të drita t'i fikë, le djoni pra të nëse i mbilë qëmë teta i. Më skjallë të halti për shikuallet të tjera. Po, po, na, të kraflini ju. Drita do t'i fikë Romeua. Ajde, babo, babo. Bola, balti maj që kemë qëke, babo, babo. Për e ka parur e rëmë, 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 po, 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 Juli, jo, po, jo, se le name Tani e tiki unë me që filluat me këto lojrat një tjetër? Jo, jo, ka pëndë, hajtë zhjemi që tre. Jo, jo, unë për i tani. Unë të dukem që tip që bëjë shere? Jo! Zore, mu i fare. Mua pete janë këto tani, që do pështi shere, ti si jenë gato. E nëzore tjetër në shpia, e shkoj që e nëzore tjetër nuk e për gjë, se oqe. O, si bën këj, po, zdo da mani për darë, ka të edhe ti, po i ka në e qitë. Kërë mora vesh që kësha ardhën këtu, në fakt u befasova se
kisha kopa atakuar, po dhe ju besoj ju ka marrë mali, sepse në skendo vi, Ramadan Kafsha! Po dhe qikë se më ka morë molli, qa ka më dha, lene më dha, qa ke Ramadan Kafsha, ku rafsha mos u vrafsha. Po, ma, ku rafsha mos u vrafsha, po si e, po Ramadan, si e. Lene më, qa më ka gjatë, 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 qa më ka gjatë. Si filloj prapë, qa më ka gjatë, qa më ka gjatë, po qa të ka gjatë, po qa të ka gjatë. Se ke morë vështje? Jo. Dunë me mbo, drejtor. Ti drejtor, ma? E me, ti, imaginati una drejtor, ti duhet me qenë kreministë për e më tokë, në Mars. Një sekunda, njëse, ke shkollë në durë për drejtorti, se nuk e diuan. Po katë me pravi pa ta thonë una, a di me vë firmën ma bon mu, po i theshën. Haqë, s'duhet shkollë, haqë lele. Për ka gjëma? Po me. Po mi ma bëllë drejtorë, punë e madhe. O, të bohem, e? Po. Rrit, e disi thot pa pleja. Ma se shqit le kur në riut pa e vrala. A, thot po. A di që e thuet prap, ma se quj s'ke dinën fitu se pa maru neshet. Thot populli dhe këta. Ja, ka të thom una. A të thu ti? Po si më drejtor, më, po, kush propozoj për drejtor njerë? Kalamojta në Selvia. Si kalamojta në Selvia, më? Pa, më pra. O e kom javë, shërri mëdhë, ke për të bo, ke për të bo, ke për të bo, ma në fu një t'i rështut 4-3 që unë atë grunë. I rafe, më? Në shti, jom, në ordër mrajtje ka policia. I paske rafë? I paske mirë. Zdoat me mu afru 5 metra. Ato zdoat afruen 5 metra? Po mirë, tani si fletin se... Qa ke që provokati, i paske në total me mu. Jo me jo tani, jam kërën tani, me që duhet 3-5 metra larkë. Kush fle në krevat? Apo ti, kush fle, Selvija, kush fle? Krevat dobe, që 5 metra distancë, ka bura shpjerë, qa kujtati. Bravo të qoftë. Qa kujtati. Ti në krevat, po Selvija ku fle? Ona më pëmë, Selvija më krevat. A ti më pëmë? A ka burë shpia, pëse grondo një pëmë? Ka burë shpia, po që ne kjo drejto lëku të të qkojnë një më. Po, më pra më hymë shpia aty, e kishin bo plani. Ta raf kina, ma bote mu. Shosh një kina. Pëse nuk bo është ti drejtor, vje dhe 10 milion euro ma bon mu, bo në 2 vjetë burg, e në shpëtojnë. Qa thumë? Pa e më pra, ku të bëj burg, i thash? E, qa të gjetë të ma bote që unë i madhë mu, se s'ko mushën moshën, se i kisha bon 2 vjetë burg me qef ma bote mu. Qa të tjej? O që i mesme, i dëti, e qa ke boti për ne e ba gjithë të vjetë? Ta tha dhe këtë mu? Kur më pa të thonë kështë qoni, si më qërë kom bon, ora mu këthu Tirana për mes, bluza ka barë dhe blu më boja kushe. Jo më jo. Mrapu, që me thonë qoni që ke bo, si e me qatë kom bojë, thash me kap tine, një kom rritë me në shmërime, që duhet me bo më për jutë, e? Në shmëria vërtyt të budalarit, ma bote i vogit ka, në një, e? Po mi më të njide, e? A imaginot ashi, 2 vjetë burkë, e? Si jam pak 2 vjetë burkë, ma? Po si jam pak me sale, po kom fillu, ka fillu dilema modhe, edhe i 10 milion njerë, nuk jam pak me thonë drejten. Si zëtë mi... Qa të bëj? Jo, ma, jo, unë nuk të kërë rekomendoj fare. Pa pëse ma përshmenë e më... Nuk të kërë, jo, ma, jo, ma të bëjt bukët. Se më burë, 20 milionere, bëj një qilin barë dhe blu aty, ose i rria të si mretë. Por e ditë, 2 vjetë burkë, për pëse që kujdojnë që sa të bësh burkëtje. Do bësh burkë, ma. Do marë shesën, do pastrosh gjithë ditën, ma. Shese? Radace i thonë ke burku. Me gjithë mene? E pa ti kolajki. Për mshes për i bim lapun e në sektorit në lëpë, po e 10 bilionera më sëni, që të bëj, rema shkrejt, 4 vjetë burg, ishte dasëm që unë i vetë, një tek dritat, një të vjetë korent rema, 4 vjetë burg. A i 4 vjetë burg, una për i 10 milionera. O mje kjo logika jo të nuk është keqë këshu, po... Gjika të bëj burg. E, ku të ikës bësh burg, si bëm... Se që do, që do bësh burg, më burta një, si do bësh burg, shumë, më burta... Qake, po nuk lehot, po së... Do, do më bënë ti drejtor, ta bëjmë burgun të dy. Unë burga? Ha, me? O jenë të rëzitje... Se? Kur në kurës, më? Po, po pësaj, si dalë unë pare njëzë, më? Si, a kanë ftyrë unë? S'ke ftyrë, po ke paret, më pra, për që për gjisë të lapën të? Njeri 20 milion euro! Po si më pas kam pare, po gjiri ju, po nuk të shkon ty mërë! Si me dha, po pëse me përqim vëtum në 30 vjetë për këtoj, që unë 8.000 si të vëtum për këto, tak 20 milion euro, 2 vjetë burkë, a dhe shpije! Pëse me kalamojt e mi nuk duhun shkollja shtetit e? Pëse e këto si duhun kalamojt me shkollja shtetit e? Nuk i duhun këto, ha? A me qatë bëj? Bëj burkë? Ora, madan! Ora! Nuk të shkon fare!
Si e oj shkove në liut barja, o nuk i shko as në njonit. Jo barja, më nuk shko burgu, më. Nuk shko burgu, më. Nuk shko burgu, më. Nuk shko burgu, më fare. Po që të bëjse më se? Trisht, jetosht i gjithë tjerë. Kështu si që? Një më prish i menjen, papa. Ama që të bëjme? Burg, a batri i nërshëm. Që të bëjme burge? Burge? Qa popni për pare si qike një bot gjithë? Burge? Qa në njëri, pa? Bëj burga të e, e ndrove mirë. Po ti të e bësh burgën bashkë për mu? Jo, mërë. Se bëti, ha? Jo, mërë. I pas të bënë i 10 milion euro këtu këtopit e pra një për shumë. Fare! Mandane! Fare, po unë kam cip. Lene me fare, po e shu kësharë drejtor me vrati me mu. Jo, unë kam cip, nuk i da njëzë pare, këshu që ti qëfa do bësh të ashtë? Valaj, unë jam të nejti nërshë. Shumë mirë. Bravo qoftë. Vishtë më boshi që, t'japi 10.000 lekësh, vetë mbyll muhabetin me Selvia, thuj nuk bëhet ky muhabet, s'u kom pref keq ato gjitha vëlla. Po mi nisu para ti sa prezantoj numrin radhës sot. Hajde, prit atje. Burg nuk bëj. E dumi duhet të vinë fort, po ne vina shtyllë si koci jash. Faleminderit shumë. Se mua as më duhet të ketë njëri, jam si kupon. Po shiko, se jam pa kurioze tani, a e ke menduar në njërë se si do t'ishte si kur legjenda dhe historit të rishkrueshin, për shëmbull, nga Leonida dhe 300 Spartanët, të ishte Clarissa dhe 300 Spartanët. Ua, ti po thua që ta imaginon një e për shëmbull sigur, gratë gjitha e në luft, edhe burrat vadisin lullet, presin gratë këthe nga lufta. Po pse jo, mua më pëlqen kjo ideja që këta trimat muskulos si zëvëncoj me ca gocat lezeq me crossfiti. Pse jo? Po mirë, e gjitha kjo është imaginat, gjithë e cine e bëjmë realitet tek bota paralele! Ashtu... Nuk ka si petat e bëra vetë. E... Shtë hash. Ashtu është, ashtu është. Unë për vete, unë së blej asë njerë petat të gatshme. A, sa mirë. Të lumë që i nduar. Të pecim, ma kalon vjera. Ashtu, a? Qikoj si rëshket. Ashtu, a? Mi qanë të themi, qanë. Kurse këtë timin, këtë ma ka bërë gruaja. Ma ka bërë me dru thane. Qishe syri ja bëndora. A, sa mirë. Po, po. Po. Ti je me faqë që kja të grua. Po. Se kjo imja nuk ja zëdora me qamet. Muzikur i ka duar të fara. Ashtu. Po fare të them fare. Jo, jo, po jo. Po fare të them. Jo, jo, gruaja ime, gruaja leqë, ime. Leqë ka ikur për gjah, ka tre dit. Po. Mu ka bërë mirak, mos e ka ngrëno një dhel pra ndo një uj, ka ndo një gjë që mbase e hatë, shpëtoj dhe unë i ere mirë. Po, po mos unë cito, mos unë cito. Mos unë cito se gra janë kështu e kanë. Ajo e imja për shëmbull, është shpi pun, pun shpi. Shpi pun, pun shpi. Fatë madhë kemi atë grua ti. Po, po, po. Edhem se ka një uj të keqë. Qa? Ri, ri dhe e pindo një gotë. E po tani, gra janë do t'a pinë edhe një gotë. Ashtu është, ashtu është, po... Puna se ka pijen me shërë. Po... Ka dorë? Po, ka dorë, ka dorë. Po se gjeti gjellën gati në shpi, luft, luft në shpi, jo, luft, jo, jo, ka dorë, lejo, ka dorë. Po, ka dorë, mos e lejo. Po, dy, jo, dy jo, duar. Jo, pranoj alkoholin, pranoj atë, po, këtë, po, dorë, mos e përdo. Ore, gjellën, po të them, gjellën, po se gjeti gati në shpi, luft, luft, luft. E, po tani gra janë tani, e duan një gjellë me lugë. E duan, e duan. Duat të hanë, duat po, të hanë. Fustanin, po fustanin, po se gjeti fustanin të e kurosur, i mjeri unë, luft në shpi, po të them, luft, po luft, tani, luft, luft. Dhe gjo mua, gratë, po dollu në rrugë, të pa e kurosura, turpi në ngele durave. Po, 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 po. Turpi në ngele dhe? Po, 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 të merë. Të merë, e ke parë për shumë dhe atë grua në Arianit? E ke parë? Po. O, oh, kur dela jo në rrugë, e zhubravisur, e pa e kurosur, të merë, po thëmë. Dëgjo mua. Jo, dëgjo mua, dëgjo ti mua, të më dalë mu, gruaja, e pa e kurosur, jo, po më fajnë, po që më mbeti mua tani, që më mbeti mua? Po se ka fajnë gruaja Arianit, e ka po. Fajnë Arianit. Ariani, Ariani e ka fajnë, si, sigurisht. Si, ja nuk ja e uros, nuk ja e kuros. Sigurisht, dojtë ja e kurosi, pa tjetër, pa tjetër. Po kjo imja më, ne kemi për vjetor, unë po gatuaj për atë, po. Unë po përpichem të bëj një fest të bukur, po. Kjo për gjah.
O, zoti madh, më ka bërë mirak. A, ja, mori, mori, ja, kotu ankove, ja, mori, mori. Zemër, si e, ku je, po më ke bërë mirak, moj. Mirje, të ka ngrën gjë. Shqyr, o, zot. Ha, po vjen, hajde se po i bëjmë të gjitha gati. Më ka marrë mali, me zi të pres. Po bëjmë lakror, po bëjmë lakror. Të dua, hajde të puh. Me pres? Qa, e mbylli? Ma mbylli. E mbylli? Po nuk më puthi. Por zotin, do t'a lë, për vjetor do t'a lë. Kmer. Ti qopsh. O, Beni, o, si e mirë. O, zot, që është ajo? O, zot, rosës ajo? Është gjatë, është pasëmosur. Jo, se do bajë, do kapsoj. Jo, të lutem, lërgoj, ma lërgoj, të lutem, ma lërgoj, se nuk është qikojnë dojnë, të lutem. Që e zishtë ka? Jo. A, ma bon burik shumë, ma bërë këto shakara, tani gjithë, surrite njerë, surrite. Mere, shpirë se thu pasaj që nuk sjellë gjë për përvjetorë. Shqyrë, falim derit. Bosa, jam lodhë. Hajtë, ere ato, u lodhë, a? Ua. Mos e zhvishë, o, zemër, mos e zhvishë se këtë djersitur, dofto, hesh. Ishe kam vap, iki, dofto, kam vap, kam vap, kam vap, vishë. Edhe ik na mirë një vaj, se nuk kemi vaj me se të bëjmë byreku. Po. Vaje, si rëzishtë të këtje? Po, ik na mirë. Po, pëse, më pritë për vaj tje? Po, kujt i them për vaj, na mirë një vaj. Kam 3 ditë në gjallë, këmë thot vaj. Ma kapi birë se, më shtarë gurmazi shpirt. E po, dhe birat kanë mbaruar, zemër, nuk ka bira. Kanë mbaruar birat? Po, kanë mbaruar. Tallësh ti më? Po. Shakak jo më? Jo, nuk është shakak, kanë mbaruar të gjitha. Po, kush i piu birat, mërë zot, më? Kush i pi birat? Po, kush i piu birat? Unë i piva birat. Ti i pive birat. Po, i kitë marë. Mos haro vajnë, ha? Vajnë, mos haro. Vajnë, të lutem. Shiko si e hodhë, shi. Ti qofsh për të lutë. Më ka bërë mua dhurat, surpriz për përvjetor. Të lutë, më bërë larkë. Sora, pullat, skifterat, që në dreqin në shkjo. Të mërë. Dhurat për përvjetor, rost. Të mërë. Komshia, burit i kishë bërë dhurat bërsylik. Ashtu, ha? Kur del buri asaj në lagje, e disinfeksim bërzyliku. Na qëroj, të them, na qëroj. Vërtet, ha? Përveç kësaj, e ka quar dhe në dërmi në hotel me 3 yje. Sa bukur. Jo, mua për shumë, dhe ajo e imja për përvjetor, e di qëfar më përri dhurat? Qëfar të bërë? Në fillim më solli një trëndafil të madh, të kuq, shumë të bukur. Po, qëfar fati, sa romantike ke kja të dua. Shumë. Direkt në hotel? Po, direkt në hotel. O, zot, sa romantike kja të grua. E di. Më thuaj, si ishte hoteli? Hoteli ishte shumë i mirë, ishte një hotel të nga Faqari, ishte 10.000 lek nata. O, zot. Sa romantike, qëfar fati kjeti me atë grua. E di. Mua sorë më ka bërë surpriz. E di, hoteli ishte i mërkullu shumë. Po, si ishte hoteli? Hoteli ishte... Nga kishte pamjen e balkonit. Se nga kishte pamjen e balkonit, unë nuk e di se unë gjithë natën tavanin pash unë i zio. Tavanin, e? Po. Më thuaj, si ishte tavanin? Po, ishte një tavanin varur me gips, me batiskopa, me... Ishte një mërkulli, po them, një mërkulli. Oja, ëndra ime të kisha një tavan ashtu, po kusht ma bëj, kjo duar thara? Mëzuar shpirë, se kemi përvjetor. Më kapin i dhe ju në i birë tashi dhe ta bëjmë mëzuar për përvjetor. Dhe gjo, për vajnë, more? Vajnë? Po. Pse më the për vajnë? A të thash. Po për qëfar të dërgova? Unë për vajnë të dërgova. Për birën, bra. Se s'ka birën. Po na duhet vajnë, o zemër, të thash? Se s'bët pa vajnë. Po të pavëmëndsh me fare, po ku e keni mëndi, po kësus në ashtat, dëgjojnë fare. Po pra, na duhet vaj, duhet mbarojmë në klorën, duhet mbarojmë bjurekën. Qo pak, thuaj pak, qëfar surprizet të ka bërë t'i gruaja për përvjetor? Më sodhi një trëndafil të madh, një trëndafil të kuq, edhe pasaj pash tavanin gjithë natën, ishte një tavan me gjithë. Talësht ti ma, kështë të gjojnë, seriosisht e këti ma, do gjojnë trëndafilin e këti ma. Jo, një sekund, se po të tregoj, më sik, se po të tregoj për... Po i këtë devaj, më mirë. Ja, eshe, e bëri shpinë si menës, vjen për përvjetor, ha, pi, edhe iko. Ha, dhe mësë mërzit, ti futemi punës, edhe të bëjmë gati këtë byrekun, të ambarojmë, të afusim në furë, të apjekim, se do vjetë ajo e imja, dhe pastaj, kush i duron të dyja, të thash, ajo e imja ka edhe dorë. E po, graja, në kështu e kam. Ashtu e kam, po ha.
pasur në intervistat që japin e nisi rrëfimin e tyre kështu. Fjeta i varfër dhe u zgjova i pasur. Oh, e kujt i pas ka ndodhur kjo? Familja Astari, fjeti e varfër, edhe ka vite që zgjohet e varfër. Jo, jo, familja Astari, fjeti e varfër, dhe madje djali fjeti me idenë që do të zgjohej prapë natën dhe do hante ndonjë gjë çka kishte tepruar, dhe ne të shohim se si do të zgjohen. Familja Astari. O familja Astari, po e të rimon blidhën i këtuve, o zot Çakanov. O, që të dhe thëmë? O, që të dhe thëmë? Që të dhe thëmë, që të dhe thëmë? Që ka, more? Që ka nëllë, që ka nëllë, që të dhe thëmë, që të dhe thëmë? Prit ullëm, qik, si s'ma ma. Ullëm. O, që të dhe thëmë? O, që të dhe thëmë, që të dhe thëmë? Prit më ngrijem, si s'ma ma veri. Po, ha, më fajnë, ma! Po, fajnë, ma se nga të shmënde, ha? A të rejeni gati? Do na prishin palatin! Yeah! Se palladi është 70 vjeç, kështu që ka ardhi ndërtuz, do prishi palladin ton dhe do ndërtoj palladri! Me zi po prestiki nga kjo shpise, ti si duket si shpele e po këtë zgurit! Kur do vi? A i ndërtuzi, a i shte lartë në duke folë në komëshit, shumë shpet do vite nga! Po ku është pap, se s'pë vjen? Se mos a ka haru! O shkopre kërkore, ku është të të timbe? Përsa, mendoj, ta shikartë momenti që ta regulloj me qik shpin, mos në gjej, a i dërtozi rëmuj. Pa që ta regullojmë kotë, më dedi, a do prishet palati? Dekord, se regullojmë. Aha, pra. A ma të shpia re, s'ka më rëmuj. Dekord. O ba! Sha, po, okej, erdi. Në ka dy tishtë o ba. Po vjen. Kishe e shkëpucët, kishe e krena tjerë, po pitra aki për 7 pa qefe. I një ramë. Që kjo, ba? Që më dërtozi duke dhe i? A e shu se dini mërë, se e kena lonë me pira aki bashkë. Që thore? Në gjamë dhe si ndërtus? Shkom përse ishte gatë tretë kur isha unë e pashë, shko shqiva tje. Hajde, dedi, hajde, me shpitëre një një e. Po qa fati paske pas, mo? Sa mirë kam bo që nuk kam gullë, asi gosht për ta mirë majtë të shpi, sa kjo të prishet. A e kupto sa lek kam kursia, po jo? I ke ato kursimet pakten? I kam, mo? Ku i ke? I kam arxu. A, knaqe. Erdi. Po po, e pash, në katë tretë ishte. O, që shumë shpejt të zbresit e nga. Jo, jo, po jup të lartëj, për në katë katërt. Si? Po se ti ishe mi bastun me qa pazare, kështë i mbobull gazi, merë dhe keqë ba dhe ndimove unë pas taj. I njërëm? Që ke e ba? Po keni mu gjami slymin, për që rrinë katë katërt. A i është gjami slymin? O, pse më? Pse qeka ka që vështirë mërë me gjetin dërtus me i gjaket blu? Me syze? Pa! Me i këmishëroz? Pa! Me gjise, i gjatë shumë! Brava ishtë! Mos! Qa ke bërë? E përzura unë atë! Qa? Po se i po vinë drejtë shpjesë tonë, edhe unë i thashë, o gjatë, më si kodë atje se s'ka një, s'ka një 10 vjetë që e ndërgu! Po që patë më djene pa shpi, më deti! Se e bërë në këta më bërë Shko qenë dërtuzin, se po se qedën dërtuzin, ke për ta ndërtu vetë palatin, po të them! Ja, bëre. Se marrë vesh. Qeco. Ka për të gjendë, ka për të arfë. Atere, për para se të vitë ndërtusi. Po. Duat të them diçka shumë të rëndësishme, që mos dalësh keqë për para syve të ndërtusi. Po. Mbyllë zinxhirin. He, zoti mo, që naka qëtë. Tashi, principesha. Që të mu t'i kërkojmë në këti ndërtusit? Po se di, ma dhe... Shiko, i shoku im, që prishi vilën me popullat, mori dy apartamente dhe dy dyqane. Atere, dedi, duhet tregojmë i të zgjuar. Me që shoku jo dha vilën dhe mori apartament shpin palat, neve do japim shpin palat dhe do i kërkojmë një vilë. Pa ja! Pa ja! Se ja? Kon më shumë ne! Se? A prishim vilën e me popullat? Po. Ne do prishim palatin! Që është sa 5 vila! Okej, super. Mos të regojemi taf majhar, po i kërkoj 5 apartamente! 5 apartamente. Okej, dakord, jam 5 apartamente. O ba! Ta sova! Përshëndetje! Si? Përshëndetje! Ulluni, ulluni! Po jo ti për bërë këtë! Jo, jo! Ti ullu ti, ullu ti! Jo, s'ka problem, po qëndroj në këmë. Mirë po ullim vetë, bra! O ba! Përshëndetje! Unë jam ndërtusi, unë ndërtoj palate. E dim. Ta shi unë kam ardhë me bo mua bet, edhe të bim dakord. Dakord jam. O,
firmos këtu atëre. Po na vëdë jo dedi, çfarë do firmos këtu? Ne se kemo ta bisedojmë si qyshtek. Pa bisedon pra herë bash tash 100 këtu më patë të fillojnë. Ta bisedosh me zotin ndërtues. Nuk kemi ça bisedojmë, nuk kemi ça diskutojmë se i ka vdek nona ti muhabeti, pallati juaj është i vjetër, kena për ta shem, vend aty do bëjmë pallat mof, edhe aty çdo banor ka për të marr apartamentin për katës. Ja, super. Ta përmblodhim me dy fjalë tjetër. Nuk e di. Pa shef për sa e thjesht. Po, tash. Po. I kërkes kam unë. Po. Pa jo von siklet. Vje keq. Katër apartamente i dum katë parë se do të kthejmë dyqan. Kurse apartamenti tim personal e dum gjithë me 20 ditë. Ja, stop, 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 stop. Stop, se jetu ja fut kot. Ja futa kot. Po, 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 po. Ti marr dhe dy garazhe. Po ç'a thopa? Ç'a garazhe këtu, ç'a dyqan këtu? Ja, ja. Më në fund, një pjestar i familjes me kom tok. Shqyqyr, ja me këto fliska. Po. Pela! Ke mundësi ndorë, me 5 apartamente jemi me qëra. Po. Qa familje jeni ju, ma vla? Ne jemi familja stare, ke ardhë sakt, jemi e këto. O, zotri, a ka mundësi të flasim pak bashkë? Po, po. Sjerojmi bashkë, lëri ata. Po, po, shiko. Po. Nga ato 5 apartamentet, po. Njërin, mund të marrë një palat tjetër, unë sa më larë këtyre? Nuk du t'i shokësi. A bëhet? Çaj të thon me gost, çaj të thon. Po çaj të thon me gost, çaj të thon. Po çaj të thon, po të lutem shumë, po vjen këtu. Ja, të dëgjoj mua. Po, po. Tash. Po. Nuk e di, a keni folur me këtë komshiu përball? Po ai shtesën e ka pa leje, se mos i jepni atij më shumë se mua, se disha dhe unë në shtesë. Të lutem, jo, nuk e kam bosh. Mos po lut, po tash, të lutem, mos po lut. Hajde këtu me mi, vesh bashkë, a do e rob që është me këmbë tokë. Ja, për ty është se jam këmbë tokë kam. Po, po. Tashi, ta shërëm këtë mabet, jere mirë se u lollëm dhe shumë u zjatëm. Po, po. Atëherë, ku i ke ble këto atlete, se shumë bukër e? Po, atletet, në fakt, me thonë drejtë, unë e kam... A, 39 metra katror. Që është po kjo shpi 39 metra katror? Unë ka ishtë kam banjën. A vash, më mister, a vash ti. Qa ke artut në shese shmene? Po, t'ky ka, po ke artë në të një mosh? Shiko, e ke gabim. Shpia nuk është 39 metra katror. Është më modhe. Po, ky kom shiu për bal. Ishte ngusht se shumë veta dhe ne ishim ngusht nga legët edhe jashitëm i dhoma ti. E ka po veran të shi. Shiko, nuk mi të reso fare, kom shiu, ju do meni aq metra sa që keni gjurëmën në bashkis, aq sa që keni dhe tapin, e ne firmos të këtu që të bi dakor për aq metra, e në unë të iki se kom palatin për të nërto. Jo, jo. Haj. Do firmos. Jo, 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 jo. Po mi kush do firmos? Po. Ta kem shpin katë funit, në të ratës. Do bëj maksimumin. Firmos të. Shumë mirë. Shkëlqyshëm për çdo gjë tjetër do të thisë më me dagojtë në mbrëmje. Ah, po çfarë më dedi çfarë? Si u dorëzove ti kaq kollaj një herë? Po po pra, ç'është kjo shtëpi 39 metra katror? Pak ne kishte po 40, ta kishte rrumbulla kos. Po ç'a keni më çetsoni? A gjut që i thash e dum kat funit të rrac. Po pra, ç'a ke? Kështu kemi mundësi të shtojmë dy katë shtëpi dhe bëhemi me vil tre katëse në majt pallatit. Yeah! Si thonë herë pas herë njëri tjetrit në ato bisedat mes tyre se këshillat e gruas duhet t'i dëgjosh sa ko janë në formë këshille. Se po morën formë urdhri pastaj, do t'ju ndjekin këmba këmbës. Le të shojmë se çfarë këshillash u japin gratë dy këmshinve! S'ke cigare, pricet ja po? Jo, nuk dua. Po pse? Po mundohem që ta lën. Ta ndaloj, e? Po jo, më gjërgjit e lio. Më tha, zemër lëre cigaren se s'të bën mirë, tha. Unë për ty e kam. Edhe të drejt ka, gjërgjit e li, duani të bëndëm. Ajo për mua e ka. Për ty, vërgjash, për ty e ka. Edhe mua, më tha, jeta. Të bëndëm bira, tha. E ke nga elbi birës. A, pse të ta jeta është alergologe? Jo, me profesion është pasticiere.
Po ku e di ajo që të bën dëm Elbi Birës? Me intuit të fani, me intuit. Tha të bën dëm Elbi Birës edhe pik. Vajta unë bëra analizat, më bën të dëm pluri detergjente. Shiko, Gjagjiteli, ajo e ka për të mirën tënde. Në thelbër është për të mirën tënde, se unë shikoj Gjulian. Ja, jam shtrirë në krevatun, më bie telefoni. Qoj, Gjulia me vrapë, e merë telefonin. I përgjigjet ajo telefonatës, përgjigjet ajo në mesajë. I bën për mua, Gjagjiteli. Ma, sa, kishe marrë duar, Tifani? Një vit e një muaj e dëmjaf. Mirë, o Gjagj, mirë. Më vdiqë tezja mua, Fani. Gjagjiteli. Qaka? Më vjen keq. Ngushëllimet e mia. Më fal. Duhet të kisha thënë që kur yra në fillim, më fal, për Zotin. Po jo, mos e s'ka gjë. Po kur? Po ka një 18 vjet, o Fani. Gjagjiteli, po çaj ke këtë fytyrë të trishtuar, sikur sa po ka ndodhur? Jo, nuk është fytyrë e trishtuar. Është fytyrë një të martuar i lumturish prej 30 vjetësh. Gjagjiteli, ti je shumë fatalist. Na. Zoti jo pa qëllim e krijoi grua nga brinjët tona, kështu që... Po aqore, deri te brinja. Pa to morën mëlqin, morën stomakun, zemrën, shpirtin, gjanin, rimoj shoqet e brinja, çdo qet me organet e tjera. Ua! Miro Gjagji, mirë. Po thosh, jam vdiq tezja. Nuk do vesh më tha jeta. Po pse? Se je i ndjeshëm, tha edhe, s'të bën mirë. Mervesti? A, po je i ndjeshëm shumë mirë të ka thënë o Gjagjiteli. Jo, ore. Po pse kur i vdiq komshia e hallës vetë më qoj atje? Ha, qëpull kisha unë atje? Se, lëre kur vdiq halla, Fani. Më buri të qaj. Qaj, Teli, tha, qaj se shtorë. E mervesti. Shiko, thelbi, Gjagjiteli, i tyre është ato e kam për të mirën tonë. Do me thënë, thell, qëllimi është pozitiv. Po, thell, po. Po, shumë thell. Thell fare, ama. Ja, për shumë, Lo Gjagjiteli, Gjulia ime, shpirti im, jeta ime, ka gjetur mënyrën e dur për të mi lehtësuar gjërat mua. Të ka thënë do t'i lëm gjërat bashkë. E gjete! O, Zotë, ti e profet, po si e gjete? Mirë, o Gjagj, mirë. Nuk jam profet, Fani. Jam i martuar. Kështu të thonë, do t'i lëmë gjërat bashkë, do lësh duhanin, do lësh alkoholin, do lësh daljet me shokët, do lësh kalqeton. Po për ne e kanë, o Gjagjiteli? Për ne, mor Gjagj, për ne e kanë, po. Ore, Gjagjiteli, po kur sporti të bën mirë për shëndetin, se duhet t'a lëmë kalqeton? Po, se u bën dëm atyre, prandaj. Ma jep një cigare, o Gjagjiteli, se u mërzita. Po, re, ta jap unë. Aristotel! Per? Ato cigare ke derit mërkurën, ta dish! Nuk kam cigare, o Fani, më mbaruan, natën. Personazhi që do të vi tani është si Gjindi i Aladinit, por që ai të shfaqet nuk duhet të fërkosh llampën, por të fërkosh Rolls Royce. Ai mund të të plotësojë më shumë se sa 3 dëshira, dhe që kjo të ndodh, duhet të jesh lepurush origjinale dhe jo me 10 fytyra. Ndjekim North King. Ejo, motra, e disa i mirë që është me. Ua, ta hashmi, kja hash fara atë kapelen. Sa i mirë që është mi, është i bukur, është me lek, është i zgjuar. Ka i kur të marë shampan. Se so, lepur shu tremerot? Pak! Ska gjorot, ja. Kjo që ta dish ti është i shampanje gjetur në sënduqet e kontit Dracula. Wow! Thonë që po e pive këtë jeton përjetësisht. Wow! Ti mua më mahnitë!
E di, rëpë, tjo vetëm ty. Cheers! Urdhro? Ah, cheers! Yes. Ti më maknit. E di, rëpë. E, qarë galate. Po që kemi? Sa e shishme. Vërtet, pëlqen rëpt? Po. Ups. Më falë, pse ke këtë si lemz? Jo, e kam të qeshur. Të qeshur? Imagino me pane i humor ti. Si traktor. Sa e zgjuar që je, je shumë e zgjuar. Falim dhe e lëpërsh. Me thot drejten, tu fitu, tu u bëj zgjut. Kur s'kam pas lek, kam qenë shumë budal. Ashtu, a? Por. Kush e di se sa e zgjuar, jem tani me gjitho lek. Tani jem bërë shumë i zgjuar. Zdim ku e kam zgjuar si në për shpi, në krevat, në për banka, në për valizje, në për sjanta. Në për krevat. Por, po ti, sa bënë, në fëllë pak për vetën, rëmë. Atëherë, po, unë, si që mund të kuptosh, unë jam një femër shumë delikate. Por, unë nuk laj, unë nuk shplaj, unë... Nuk gatuaj, unë nuk hekuros, unë nuk palos, dhe më dhe jam shumë delikate. E shofrë, po ne nuk do të marim për pasurës e o shoqë, se kena staf. Po këshu këto tjera, këto tjera ti bo këto me hangër, me pi, me... E... Mos më bëjtë të tregoj tani se si jam, se unë jam e papërmbajtshme. E shofrë. Dhe si jam, unë jam furtunë. Qa ke këtu? Qa është këmë? Nishan i fatit. Nishan kjo? Pa. Qa e të folë, që ka si kompleks palatë e shërë? Në falë. Ska gjë, me si. U, shnetër. Që ka shtu? Shneto, rritë shërët. Po pëse unë zi i facoleta, më? Make-upi. Make-upi? Po. Po sa shumë pas ke vënë, më duket si suprëp. Kam vënë shumë? Po pëse o shohë se... Pëse ju ka falë zotit bukra, pëse shumë të një vetën me make-up? Po ku ka ma bukër se pa make-upërëm? Si s'ka bënë në natyrë, faqe pastër, buze pastër. Ko kërdhoku i sysku ti pastër, unë e pastër. Më mirë pa me kapo lepërës, ti e pas e exageru shumë mirë, për ti ta kishe fshirë. Ja, pas kam futur kotë, do me thonë. Po kotë, ja ki futur, unë i kam qef emrat bjerë, si si ka bo në natyrë. Mish me mish, mërë. Atëherë unë për ty, po shkoj të heqë direkt në tualet. Por, pëse të mos të heqësh? Sepse... Direkt! E kupton gjazi bukuria femrore është natyrale, si se ka falë natyra. Gjina me e shëmtu me pislise, jo po vekshë, jo po vershë, jo po fut tëne, jo po fut muskës. Nuk ka lëjë dhe farë. Sa shpetë, o, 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 fenomen! A shpetë! O, dha! Më falë se më kam bitur dhe pakë! O, zikan, ku është e vajzë, asë ishte që parë, mërë? Sa vajzë dhe unë, pra? Athe ishme i kapin, dhe se nishme mish, ja pra, pore, mishi. Qaj të folë, o ti, o ti, fenomen. Hajde shpita. O, më sprekra! Më sprek, rrë i sekundë, atë sërona jërë. Sa kjo shpirtë? Po ti, ku ti ku gjoksi? Gjoksi? Athe ishi të gjitha me kapin. I gjithë me kapin, për falë. Pse që ka make-upi jo të si resortët në tërqirë, opto all-inclusive. A di se bio jam. Po më falja jo, që ajtë të folë, mërë. Ma si kuptoni, a di se bio, a të puth pak. Ja, qafë, i sekundë që jam smur. Në ma puzë, në ma puzë. Ja, jam smur, kam smur një gjithë. Po i sekundë, da ti shoqe, i sekundë njerëm. Mësta kam pa përgatit, prit, vim qefje. Po ti si qasë në qëllim, mërë. Ajo vajza kishte i nishan, rëm. Nuk më beson mu? Po nërmet që të besoj, si shqisim kjo artë tjera. Urdo? O, rëm të mu... Më falj, ajo, mirë që nishanin e kesi,
kompleks pallatesh, po pas ambi dhe bari këtë erë. Më bërë e për? Po kam. Pas e vën grime dhe në kam. Po ne grimojnë shiko në të shpirë. Sa e të thotë, mërë. Shiko të ashtë që po të shoftë sa... Ha, më thuar. Më falë. Jam aqua sapone komplet. Më falë, rëpë. Êshtë vetëm... Shman! Vetëm grimi është... Jo, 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 stop, stop, stop. Shman, do? Stop, plude, mi sekundë, se jam smurë, thash, mos ma fërka shpet. Shiko, ta shi që po të shofë dhe që po e mendoj, nuk isha asë kesh me grim. Të dhe pra grim? Ta veshë, nuk isha asë kesh, me thonë drejtë. Unë për të jap jetën, a i shumë të dua. Vërtet, rrafshë. Do dhe pra pa tjetën, mos e diskuto fare. Uatë, si në jeti... Shikoj gjazi edhe mund nga bëj, grimi nuk ishte as kes, me thot drejtë. Mund t'ja... Ha... Po të një? Wow... Ti se ke mjeshtë në grimë, më lepurush. Të thash... Unë jam e papër mbajtë shme për gjithë gjë, atë të puth pak. Jo, jo, i sekund, më falë një pytje. Juve kur shkoni në shtratë jeni si ajo pa grimë? Po... Jo, një sekundë se kam i ras dekje, edhe duhet t'ik i urgentër. Kush vdekj? Të shpis më kanë vdek. Të shtëpis? Ua, ua, sa keq. E di, rëpë ma dje rrugës kur shku në tatë fisit, për këtë shpis kam vdek dhe fisit. Ua, sa keq. Po, ma dje të ashi që po e mendoj dhe unë duket edhe unë kam vdek, po thjesht jam kotë të jetu. Edhe ti, jo, jo, s'ka nevoj, jo, nuk ka nevoj, jam i vdekur tash, ti po prek i fantasëm tash i shoqe, mos më prek farë. Shiko, po të vidhëm që të të shoqe rrë. Jo, jo, s'ka nevoj dhe ik i vetë, sepse janë shumë largë. Ku janë? Bëtë varimi largë në kinë. Në kinë? Po, më kështë që mund të ulesh, se unë po shkoj me zetë personal, pa me rakë më prit këtu se do vi këtu. Po mirë, do të të presë, po sa të të presë? Maksimumi 17... Ditë. Vite, vite. Vite. Po, pritë se edhe. Po, vite. Mirë pafshim, ta marrë këtë konti Dracula me që... Po, 17 vite këtu më ke shpirt, unë do presë për ty. Kam 16 vite, 9 muaj që presë. Më radhe me kapi. Po do 53 muaj, se do t'vinda shurje ime. Për të tretin vit, radhazi Big Brother është ndërruar në një fest pagane. Të gjithë në çdo prime blidhen bashkë me njëri tjetrin dhe si që do zakoni, lutën që të mos dalë egla nga shtëpia. Letë shojmë se si festohet Big Brother në një familje shkodrane. Mirë presim Akilin! Mirë mbrëma, mirë mbrëma! Po në knoqë e të Big Brother, më vo, në knoqë. Këtë një pytë, e vëso lovë ka metë këj Big Brother i se ka 5 ditë që më kanë zjarë për i shpijet me zërfë zimu. Bona fjollë me babin, e më tha, nuk banë me shohë produksionin. Që thë më i thosh? Ma kanë bo shpinë si Big Brother. Shërë atën Big Brother, shërë në atë shpia. Smerën vesh atën Big Brother, smerën a vesh në atë shpia. Pa budget ata, me borgjen, a? Lomën ta me gjumit, kanë vuj koltok aty në mes, e kanë bo lomë rëfimesh. Banjën e kina bo lomën e surprizave. Po bo, kurse për pishin, kina mbush një trego vata më ujë, kina lonë në borra të. E dhe so javë ka me të mërë, vla. Me do 13 janorë që filloj Big Brother, një shpi temi ishte festë mëllë. U bo festë mëllë se ditë linja babës. 6 mujë përgatitje. Erdi Tezja me kalamaj. Erdi Oqa për Angliet. Erdi Hala me burrin e parë. Qa kema halën dhe, vëri? Ore, erdi dhe i dojë si nuk shef mirë kësho. E dhe sajë fillot e Big Brother nga thote ne, hop një sytë mirëtesh. Edhe na ditën e por ishim si ato në Big Brother. Tu lujt, tu qesh me njani tjetrin, vazhdu mi bau rimet. Gzuar Big Brotherin, për Big Brother tjero më lalshim.
Hajti shoha me nominim këtë javë. Ka dita drejt, fillun për plasjet. Nana u bosi egla. E prish i gojim. Hala me vajgjel, fillun mu shoha me rëpë. Boba delte lider çdo javë. Çdo javë boba lider në shtëpi, më ai thoshë baba, "Ja këtu më pap. Pse delti lider në shtëpi?" thashë, "Ta marr vesh herë." "Kush më dal lider?" tha. "Po daluni thash lider javë." "Ti më dal lider?" tha, "Po, shiko." E shef këtë shtëpinë këtu me 300 metra katror trua u tha, "Po se dën certifikat pronësie me dokumenta." E marr pa. Ço po, ço po, na kanë marrë në qafë. Po si as bë problem, as bë ditë ashtu, ditë a primit. A, ba, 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 prajmë ata, prajmë na! Në landa tonë aty të shpia dhe doan shpia në 4 grupe. Doan fansat e Julit, fansat e Romeos, fansat e Egles. Janë edhe këta fansat tje, këta që thonë, nuk ka ma Big Brother. Nuk ka ma një lojtar ka, një kampion ka Shqipëria. Nuk vjen ma lojtar si Ilir Shaqiri. Ullë aty me pa Big Brother edhe, a shikut këtë javë, tha Ledioni. Sonte e vazhdojmë tha mbrëmjen, me një surprizë, tak mëro dera mu. Mos thash banori ri. Papi dhe nuk u shoferitin, komshin. A më fërëti thash, mirë mërama, tha mirë mërama. Koroj dronë, tha në bortamin, a thua njës për kua ju. Bjerë herë i thosha droni ta shof, bjerë herë ta shof. Kur shof, qa me po në të urmë? Motra në Francë i kishte që në nëndës dronë. I kishte shkru. Mos rri me babë, me sa shtu të prishlojen. Sa e pavi gjysha këtë dronin, më tha akil, nënën e babën tanë mi qullu në bardhë. Pse më i thosh mi qullu në bardhë? I kam pasha të bëtë gjestë të turbishme. A do në ti ma qenë dhe në bardë, mamen, babën, edhe qenin. Po qenin pëse i thash? Ka kena aty thatu i pa, e nuk ka leja si herë. Gjyshen e kam tërbu me kretë mas Big Brotherit. Qy se ka po se a rikëthy Graciania 3 herë në Big Brother, ka 5 prajme që për të mu rikëthy gjyshi. Gjyshi ka 18 vjetë që ka dekë. E dha mo gjyshe. Ka i ka i thamën. Ska pas bilet bajtje ardje, ka pas vesh bajtje. Nuk i di e tha. Ky Big Brother është plus surpriza. Për qa surpriza me ka vdekë është sos t'i thosh, e gjyshe. Qa bojt që më va, ruj vetin me i thosh, ruj vetin se na more në qafë. E kam gjyshen 81 vjetë. Ka 3 javë rrësht që delë nominim me arsyen që s'ka që a jebë ma për shpin. Tesh mu më duhet me ikte i komshia, aty sa atë komshin e kena këshu si fan klabi. Natën e mirë. Familjes që ajo u bë police sot. Ajo thjesht nuk fitoi juridikun si shoqet, as me shtesat madje. Megjithatë sot do të shohim një anë tjetër të policisë atë për te gjobave. Me një dorë trokitje të fortë vijnë dy policët. Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në emisionin tim pak pitun mos fol. Pra, si që shikoni, është një nga emisionet më të klikuara, më të para dhe më të pëlqyerat në vënd. Tema që do diskutojmë për sot është femrat në polici. Dhe si që keni vënë re, kam dy të ftuar të nderuar në emisionin tim, në rast të parë Erin dhe në rast të dytë Mirin. Vetëm, më fale, një sakcim të vogël, she Miri. Po, okay. Se si me gjithë lojë. Dakor. Si
siç e dim, që në kohët e lashta ne njohim shumë femra të forta, si për shembull Jeanne d'Arc, mbretëresh të Uta dhe shote Galica. Harrove mamicën. Pa. Modra e Skënderbeut. Pa. Se Alpina Topia. Dakor. Angelina Muzaka. Pa. Dora Distria. E kam pas dhjetë historinë. Përshëndes zyrtë e historisë ose shajnie. Kam da një mishu. Qetësi. Pat pyt unë, mos falë. Unë. Më falë më sëse. Tema e emisioni, është të titulli emisionit, pat pyt unë mos falë. Atëherë, fillojmë pa unë burko. Si që shikoni, kam përballë një zonjë të nderuar, një grua të fort, e cila i del për para së keqes, e cila lufton fort për parimet e veta. Një Duart Rokitje i lutem për erin! Faleminderit, faleminderit shumë publikut, faleminderit edhe ty për ftesën. Në fakt është e vërtet, unë e dua shumë punën time dhe çdo gjë që bëj në punë e bëj me dashuri. Bravo. Bravo. Vetëm një saktësim të vogël, s'kemi bënë ja dashuri bashkë. Nëse pat pyetun mos fal, ë? Atëherë, shef Eri, si e Miri, shef Miri, më falni. Si e pritet juve një police e femër? Në momentin e parë që unë mora vesh që do kisha një kolege femër, i thash plakës. Plaka pastaj i tha gjithë fisit, do martojmë Mirin. Interesant. Edhe të nesërmen, direkte kemi fillu përgatitet për dasmën. Wow! Do me thënë, wow, skup! Do me thënë, përveç se kolekta janë të martuar, të të shëgojnë, të të shëgojnë në një fëmi, kemi kesh kuptim, një djallë, se vajtë, qëfar të kemi qëtë? Kemi kesh kuptim, unë jam e lidhur, me ti këtë tjetër. Wow, dy herë skup, do me thënë, ti e e martuar dhe ke dhe një tjetër. Jo, unë kam di këtë tjetër një jetën time. Miri është beqarë. Aha, a me mirë me ndova se bëm skup nejse. Atere, ju, mendoj se juve, shef Miri, e respektoni lidhjen e tyre afare. Sigurisht që e respektoj lidhjen e saj. Unë do e presë dërsa të ndajt. I përqet bëj humor se ka dashur tjetë gjithmon humorist. Eri, si është të jesh police femër? Në fakt, të jesh një police femër në bërë... Pa pyt unë mos falë. Po them që për këtë temë duhet të flasë Eri. Po. Pazoeri, po, të them të drejtën, në momentin e parë që kam shkuar në komisariat, nuk është se më merrnin dash shumë seriozisht. Por, kolegët fituan respekt për mua kur bëm një ndeshje boksi me Mirin. Ua! Edhe Rafa. Ua! Kë rafeti? Që në raundin e parë, Trafa. Ky është vërtet skup. Nesër lajmë në faqen e parë. Eri, rreth shefin e saj. Jo. E lash vit. O plake, e lash vit, o plake. Po ti është rriven toko, shes, po të qoshe do të më në këmbë. E bona kastile, që të fitoj e ti i qik vetë besim. Ashtu, a? Po kur bëm deshen e dy dhe Trafa prap? Po prapë kastile e bona, se e pashe kishe prap nevoj për vetë besim. Dy herë, tre herë, katër herë, skup, do me thënë, Eri, një policë e thjeshtë femër, rre shefin e saj dy herë. Ma di unë mendoj, Eri, që ti duhet t'jesh shefe, dhe jo Miri. Kurse për mendimin tim, ti rri! Hajde! Kundra? Hajde! Shif punën tate, aty e mës në bëj shumë intervise, s'kina për intervise, të këtune. Pa të pytun mos folë ose hecë, vazhdo. Tiki? Po, mund t'ikësh. Ika? Po, mund t'ikësh, vazhdo, s'ka problem. Se mos më nalo? Ore, vazhdo, po të them, mos nalo. Shnet, miru pafshim. Sheferi, a mendoni se keni pregatitjen e duhur për të bërë një ditë shefe e madhe? Se pregatitjen fizike e morën vesh se e ke rahur dy herë shefin të atë. Po. Unë mendoj që... Mendoj që kam përgatitjen e duhur, sepse unë kam dalë me rezultate maksimale dhe mendoj që jam më e aftë se shumë policë të tjerë në këto studio, por shef Miri e meriton të quhet shef. Bravo! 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 Bravo!
Ej, me thënë drejtën, ç'është vërteta? Që kur Eri erdi aty në policinë, fillimet e veta, unë e pash që ajo kishte nevoj për këshillat e një polici të pjekur, si unë, fatmi më shmoha. Me thënë drejtën, nuk është të mduke një dhe aq i pjekur, për hajtë më. Unë e mbo gati për të vjelë të shti. Nise, pa. Kam një pyeti për të dy juve. Pa. Kush në ju të dy jam shumë kurioze? Vendos më shumë gjoba? Kjo. Pusho. Pat pytun më s'fol. Fol tani. Po, mund t'flasësh. Mund t'flasë? Pa. Kjo, ta thash edhe një herë. Pa. Se kur i nale unë të qunat me makinë, edhe i shkoj aty për t'i vonë gjobën, dhe mu, një gjokë të dhe. Mos bo gaf në vesh gjobën. Se t'hoqëm nga puna, më thënë mu. Kurse kur i nale kjo, nuk ikin pa i vonë kjo gjobën. O, nuk ikin e. I lutën që t'i vetë 200.000 lek gjobë. Nese, shefe Eri, qëfar me ndoni se mund t'a penalizoj një police femër në punën tuaj? Nuk ka asgjë që penalizoj një police femër në punë, po përveç kolegut. Po juve... Miri, po juve, qëfar me ndoni se mund t'a penalizoj? Unë mendoj që një police femër në ditë të sotme mund t'a penalizoj djeli. Djeli? Pa! Po pëse djeli? Po se e ka meni me ikë në plesh, nuk e ka meni për punë. Nese, kemi arritur në një pikë shumë të rëndësishme. Duhet të japim një mesaj për publikun e qërë. Erdhë në momenti mesajit? Po, erdhë në momenti mesajit. Ti qoj mesaj plakës, ti thëmë që do vënohem i qikë. O, zoti ma. Okej. Pat pytun mos fol të thash. Shkujta. Atëhere, atëhere, shefe Eri, qëfar mesajit me ndonë se duhet të japësh policeve femra? A kemi kohë se duhet të them një mesazh? Po, mund të flasë sa të duar, sa të duhet, kemi kohë mjaftushëm. E po, dihet që femrat e kanë ADN në tyre për kujdesjen dhe mshurinë, kështu që mendoj që sa më shumë femrat kanë polici, aq më shumë do ndihet dashuria mes tyre. Bravo! Po ti Miri, vetëm fol pak shpejt se kemi kohë televizive. Bëla, ha. Unë, me thënë drejtën, kam vetëm një mesazh. Në atë mesazh e kam për Erin. Po, qëfar... Ndau, o gotë, ndau! Po ndau, se ma morin qatë plakët, ndau, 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 ndau! Patën, unë mos folë të thash dhe njëherë, e mbydhim të emisioni, një falenderoj shumë, një gojmë, një avës kjeta! Kam vërë që të guruja jonë, përveç njerëzve të thjeshtë, të cilët kanë nevojë për këshilla të vëra e të mençura, por shkojnë edhe ata, njerëzit e suksesshëm, ata që janë në majtë e Olimpit. Është momenti i ti. Guru Aslani! Ore, doni të bëjnë të suksesën. Doni apo s'doni. Akademia Guru ju garanton sukses 50%. Tani 50 ju, 50 unë. Pa u futur ata të bashkisë, s'fare. Dijo, Akademia Guru kanë zje remra. Me këto duar, nga kjo akademi ka dal Fat Osmano. E kemi motivuar. Ka dal MC Kresha. E kemi motivuar. Ka dalë Ledion Licho, e kemi motivuar. Hajde, emër, emër, kush do registrojët në Akademi Guru? Më falë, emërin të lutëm. Si? Petraq? Hajde, Petraq, vetëm paradhënje të lutëm. U bë, dëgjo, e keni të sigurt suksesin. Nëse merë një këshillat e mija për 5 vjetë, pas 5 vjetë është do të ri, ti do jesh në Itali, ndërtim. Zotri, nëse merë këshillat e Akademisë Guru, pas 5 vjetës do jesh në Francë, ndërtim. Zotri, pas 5 vjetës, nëse merë këshillat e mija, ti do jesh në Suedi, ndërtim. Ore, mos shikoni ndërtimin, shikoni shtetin, vjen në rritje. Zbesoni, e? Mirë. Ore, është shumë serioze. Në qofë se nuk besoni, sot unë kam ftuar një shëmbull suksesi ku ka dal nga Akademia Guru dhe vjen për para jush Lorik Cana!
E hëngre të? Regullin numër një i suksesit. Kujdes mos e hani. Kaloj me një njeri tjetër. Dua ta presi me Duart Rokitje të fuqishme, sepse a ishtë një shëmbull suksesi që ka dal nga Akademia Guru dhe vjen për ju tani me Duart Rokitje të mëdhaja El Said Hysaj. E ngrët prap. Po qa bëni këshua? Po këshu do një bëni të sukses shumë ju? Ju lutem shumë për qëndroni, po e ngrët dhe njëherë, nuk keni për të bërë të sukses shumë. Pra ndaj kujdes, vjen për para jush, krenaria e kombit shqiptar, një artist që njihet në të gjithë botën, vjen për para jush në skenën Portokalli, ka dal nga Akademia Guru, Olen Cezari! Mi mbrëma orkestra, mi mbrëma profesori, mi mbrëma guru. Më fal, edhe njërë të lutem përsërite, si the? Mi mbrëma profesori. Profesor. E po shti bësh? E po, ka dal nga këto duar, me këto duar e kam djetë. Edhe sot nuk jasë bret avionit. Koncert në Berlin, koncert në Brazil, koncert në Tokyo, koncert në Stambol. Vetëm në Tiran vjenë për të bërë dhëmballët. Dhëmballët? O, profesor. Ka martë se kam koncert në Palatë Kongreseve, kam 3 net rjeshore, 18, 19 dhe 20 pril, javës që vjenë. Ke koncert Tiranë? Po, pa tjetër. Bjena një ftesa, dërba. Po, këte erda. Më japër ftesë? Po, si mos të japër ftesë profesorit, uno. Vetëm një sekund të lutem të shikoj pak agendën, sepse jam shumë i zënë, sepse kam shumë njerëz për të motivuar. Atëherë, në 17 kam Dom Gjonin seancë motivimi, Në 18 paradite kam seancë motivimi me Ardi Gjebren. E këtë lirë, Darkën. Adherë, në mbrëmje, te koncert jotë. U bë, dhe vëndë parë të lutem. Në shtate i gjysëm aty të dua. Krye vepër. Mirë, o më thuaj, qa do bëjmë aty? Me dzidza, do të djekim. Do të djekim? Ne, mos më thuaj. Dua të lithë energjin me koncertin tëndë, kë këtë ftuar. Le ta shikoj vetë. Shishishish. Dua të ndjej, pa filluar akoma. Qa thua, pas ke tëftuar Amerikan? Po e kam një. Kri e vepër, më përqen shumë. Qa thua, pas ke tëftuar Pipino? Qa është Pipino? Po italianet. Po e kam, po është një kam të dhejt dhe italit, po që... Pipino. Një sekund, ta gjej dhe një të tret, të lithë energjin me koncertin tëndë. Më ndizet. I go i kse ndezit. Ndizet. Jepi, gaz reksion. Një kry e vepër, qëfar duar shka këtë djallë. Falem deri shumë, në kënaqe. Duar të tua janë flori dhe ta dini që suksesi nuk bëhet duke ndë një në kafe. Suksesi bëhet me punë. Ju bënduar gjak tjetrita. Hajt bjena një kafe se u lodhëm. Kure, suksesi s'ka lidhe me kafen. Suksesi do në vullnet, do në punë, do në të mos dorëzohesh. Suksesi do të mos dorëzohesh. Një fjallë e madhe. Unë, kur isha adoleshent, në gjimnas, ju në gjitha një vajze nga viti parë dherë në vitë të tretë. Nuk u dorëzova. Vetëm në mbrëmje të maturës e zuri një shoku im. Po ama, i hoj që aviz shokut. Tani, më thuaj miku im, për qëfar ke nevoj jam këtu të të ndimoj. Gjo, kam nevoj për një ndim se me erda që erda ke profesori, ta marrë dhe unë një këshilë. Tani, gjo, unë kam një problem. Unë në gjithë botën ku shkoj, se kam problem të bëj koncert. Sa e që vinë në Shqipëri më mbytin emocionet, se është publiku me i mirë, është publiku im. E, kuptos. Si ta zgjithë të halu në profesori? Miku im, dëgjo, lej emocionet të rjedhin, do bësh një ushtrim që është efikas, 2 orë para koncertit, miku im, do shkosh, do futesh në një dhomë të erët, kujdes mos rëzohesh, do mbyllësh sytë, do marrësh frymë, përqëndrohu kush të ka borxh dhe kujt i ke borxh. Po qa lidhje ka borxh? Si qa lidhje ka borxh, miku im. Po e që mëndjen nga emocionet e koncertit, e ke mëndjen të halli. Po, në i tjetër. Atëherë, 2 orë para koncertit, miku im,
portofolin do ma dorëzosh mua. Portofolin? Po se rëmbehesh ti Aderbar, edhe jeth le këtë koncert. Pse t'ja japësh Amerikanit, Francezit e Italianit? Jep ja vëndaliu të Aderbar. E këtë profesorit në të tëra. Krye vepër, tani mi ku im ku është ftesa e profesorit të lutem? Ftesa është digitale ke Olen Pikaleja. Tek Olen Pikaleja. Ftesa... A-L. Olen Pikale, ftesa e profesorit. He. Biletat i gjejmë po ashtu te Olen Pikale. Jo. Për juve, se profesori ka ftes. E po, do gjindemi të gjithë bashkë pastaj. Në salë. Amerikani, he. Italiani, he. Profesori sigurisht, he. Dhe më i miri Olen Cezari. Faleminderit. I mreku më shumë, studenti më i mirë që i kam pasur gjatë gjithë kohës në Akademin Guru. Tani jemi në moment relaxi, sepse në skem vjen ai që i fut tre pompa edhe ka në Terezi Tyson! Amo! Kapelon ke lalit, ku je? Ku jam? Tu jam, unë gjithmonë Portokalli jam. Ti ku je? Ku s'jam, lala, as di ku jam fare, po të se. Pse? Kam zbuluar një gjaj që të mban më lartë në ajer se sa bari. O, kusë që ka kjo gjej që të mbaka më shumë se bari në ajer? Kredia! Më përqeu se Trezeri Gusallës ka kredi, besaj. Edhe unë kam kredi. Pas ke marrë kredi ti? Po, 23% interes, ma. Si mua me 23% interes, ma? Po si e more? Mora letë shumë fare, po të them. Si letë shumë? E mora si fillim për një arsye shumë jetike. Dhe të rëndësishme. Sa që kjo arsye ka që jetike për ty të marrë kredi, ma? Telefon. Për telefon mora kredi, ma? A, për telefon e mora. Po që shkju brezë këshu, ma? Që shkju brezë këshu, ma? Me kredi për telefon, ma? Mos u merë me brezin tim, ti relike. Shiko brezin tam, të shu. Vashto, më brezin tim në shumë, po si e mora kredi? Më zonë në rrugë, po të them, dy shup, ka të mirë, ka ato, do vishë të marrë shkredi, më thanë mua, jo, i thashu, kur të idhet njera, më kapi nga dora, po të them, aq fort më ka trej që usta shikoje, 2 cm mi gjatë kë krau. Shiko. Të tërhoqin aq fort e të futi në, po, në bank? Më futi në bank me zorë, po të them. Ulem, shiko sa të zjuar janë, që kishim bërë. Më kishim bërë për para një super yllë. Super çupkë yll, po të them. Po çun si ka kjo, ha? Ajo fliste, un thuaj po. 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 Filmon sa. Ti më po për gjithë ama? E po i thuhet jo në femrë si ajo tash i bë. Ore e interesiti mora. Edhe mora kredin. E mora, tash këtu kishim. Me 23% interes. 23% bën në kokë dhe me inat e mora si kredi. Tani këtu ishte skema më e bukur. Hë. Duke qeshur me plekët ajo. Më direkt, pram, po, po, direkt në dorë, bre, ore të regullt, po të them. Më dha leket e më thot mua, për qari do, për telefoni, thashu. Shumë mirë, tha, dyqanin e ke ngjitur me bankën. Telefonave? Po, bre. Direkt, ja? Direkt, unë dola, u futa në dyqanin telefonave, dha sh leket, mora telefonin, futa kartën, e ndeza, fab drita, ting, mesaj. Qa mesajji? Inderuar klient, mos haroni të paguani kësin tuaj prej 200.000 lekës të kredit. Jo, jo. Ka shpejt, po? Të merë, dhe, po të themu. Po si, pagove kësin? Kush pagoj kësin? Unë e zgjitha, po. Si e zgjitha, po? Shiva mesajin edhe dola me shokët. A, do më thënë, shive mesajin ti, shive dhe kësin, e? Po, që me ndove, e? Po, unë e cime atë idejnë që larkë syrit, larkë zemrës e thashu. Po nuk shqit ka që nëmaj kësin, po si ja bërë me këto gjera. E pagove kësin në jera, po jo? Fare, asë një lek nuk i kam dhanë. Po si e zgjitha? Po, më qua në përmbarim. E përmbarimi më shpalli sekuestron, edhe jam rehat. Si më sekuestroj rehat? Më du të sekuestroj më? Qarë do më sekuestroj në mua aksionet e naftës në Katar? A ti s'ka zhja, e? Për kokë ti me për të them, një kartë krediti që kam e futa në bankomat, vdish bankomati, ore. Si vdish, më? Kur them vdish, vërtet, me po të them. Si vdish, më? Nuk riformatoj, bre, edhe ne morën me vinë që odhën, nuk u duhem. Ore, gjësë në bërë të si shko, dërzo telefoni, thuaj, unë s'kam lekë për kredin, urdo telefoni të bjesh ratë. E, be, po, telefoni më thyë. Si të thyë telefoni, më? Si të filmat indianë, be, po të them. Si të filmat indianë? Futem në shpion. Aha. Pak pengohen.
Në një moment kapem të perdja, perdja më vërtitet në qafë. E shkullë bashkë me atë drurin, telefonin e kisha tu, druri, tank, goditi telefonin, i ra kolonës kryesore, kolona kryesore e ra dhe më theu telefonin. Qa thua më, qa thua ti mërë? Po si da përsa ti më? Mbajta në shpia, pash babi nishte me nerva. I thash, babi, të të bëj një kuici, i thash të vishë në shef. Kuici? E, më budala, tha folë. I thash unë, tani, si do bëje ti si kur të kisha marrë unë kredi dhe ti se di. A, do vje të më laje kredinë, B, do më nëzirje nga shpia, C, do më shbirsoje, gjeje kësë gjodhja aj. Pa tjetër, antë ka paguar kredinë, dhe babaj... Fiks, bre, ata, canë. Canë! Më shbirsoje, be, po të semë. Katil, bre, nuk e di unë që janë këta prindër kështu. Po se në atë bësh, tashi? Tashi, me qenë se ju me babin jeni moshatarë. O? E... Përndej shumë. E të ke qenë gjagji, që të bërë të shi? Edhe unë ty të dua më shumë se babin. O? Do të abe një kuic bashkë. E bëjmë. Pyetja është, si doja bëje ti me një djale që ka probleme në familje dhe është të shbirësuar? A. Do të amerje me vete në shpi për disa ko? O? B. Do t'i paguaj e kredinë? Ose ca, apo do t'i paguaj e kredinë. Tani mendoj e mirë se janë dy përgjigje që... Jo, nuk do mendoj fare, do zgjedh opcionin P. Pa, qarë është kjo? P është për jashtë që këtu edhe shtuku. Hale, ingra që të presë dy kolegët e mija. Kjo ishte Portokallia për sot të dashur miq. Faleminderit për duart të kitit tuaja, shpresoj të jeni kënaqur sa më shumë me ne. Shpresoj shumë. Të ndrupon që të këndojmë së bashku himnin dhe bashkë do të takohemi të dielën e ardhshme. Deri te mëngjesit, mjaft mbar. Mirupafshim.